Përshëndetje! Jena i këtu sot me Graniti këtu, me Sikin edhe me Edisonin. Emini! Jo, shtë bëj një indian, tjo pirat, kërkaj folje, Pirat zbuj kushysh, Emini si hinëm, si dje, si kur sot, Emini din... Jo, dje, kom të onë, ndret. Par dje, ka të ratu me një herë si jena hinë live, ka të ratu 11€ dhe ka thonë hello, ndriti, hello, Emin, po të përshëndesim, faleminderit shumë edhe për lajvin e kalum që ki të ratu, je kon on fire. Lajmin e kalum, faleminderit edhe për kit live që na dënatove. Trimi, hello, zemrat e kuqin qatë s'kanë të ndollur, atë jam sot i nari këthy me lajmin e arshë, me Granitin që kena me lujt Sea of Thieves, tashmo e dini, jeni mësu me neve, jeni mësu, s'ka os... Ja, rova dhe të pirota. E kena o dy pirota, djetë, kapitenin këta penjojnë, avetin. Si gjo me neve, si gjatë. Hajde tash, s'po hupim ko shumë, po him loj. Ma e s'ma qitë ka që i live, as mrena kanolit e video, as të home. Youtube-ja, i kisht shajze. Avnia ka donatu 1€, mos ga bofsha. Avni, tu rrit breqeti. Për që s'po du me fërë tjetër. Faleminderit për donacione, faleminderit Avni. Faleminderit Kejta. Zilve, Kejta, dhe jeshtë për këshëni. So kam qëri loja, petë. Zero. Valla i vitë është me maqu lingën e lojve, se mu së ham, që allo ma qëtër. Tu në gjatë jetër në ditë edhe ushtarë të qatit, me njëherë, edhe kjo që këja. Curly, 69, Psycho, donatën. E gjitha. 2€ edhe thëtë përshëndetje, për në bërë me dorë kështu. Hello. Qa e hejnë ato i një lojë, djemë që pja kalëzaj lojën, mësë besoshi se shumica juve për dyshani avdin. Dhe në ndriti, s'po hejnë lojë. Na falis që vënu, edhe sonë të e na vënu i na hi një gjysore ma vonë live, po Graniti desa po qohet, desa po ambok. Që si reali po t'i lojnë fajt, Ganit. Alarm ku në posë në ora 8:40, ati që mu që për no, Bobi. Që mu që ishme alarm, po që i qërë arë Bobi, edhe e rohë ku t'ere në kështë po një panik, pa më dhëmë, së në dyshës ka shtu që. Shqë që t'pas ka po presi janë Bobi. Edhe ajo për pun tonën që se ka t'gjit, ajo për live tonin anë e qëmë, përvish edhe në ka po që e më të plu. Ka thonë ajo që këtë që janë gjallë, ajo! Në dy ura komplejt. Hajde djemë, Adventure, Galeonin, Peshtim, edhe pohim Closed Crew, Holy shit, Emini me një zeqe! Thot, hajde krejt zemrat kuqe në qatë, hajde djemë zemrat kuqe, për mu, për Eminin! Për Granitin, për kejt dhe shtushka. Ollë për Sigin, zama verda për Sigin. Vini. Hajme, me i zema karakterin dhe kina onë. Zama, t'ku që djemë për Eminin, për mu faleminderit Emin një 30 që vishë ki nisë në sartë. Faleminderit, bërë, nuk ka të ndollun, nuk ka të ndollun Emini. Definitivisht, i ka bo 100€, ka herë. Mos ga bofsha. Edhe djenë rushnitin e përshëndesim. Hajde djeme, ajni t'ju hi? Në m'hi. Po t'ju hi, po këta t'ju. Këtë në kash për veti. E përshëndesim edhe Elisonit që është t'u meneve. Po presim sot e pitina me n'angull, në gjdo gur, në gjdo ishull, me anije. Premtojmë se gjdo gur ishi del për fora këna me rrug. Këna me livrit. Holy shit, shumë nëzeta ka vjen. Nështë ta qe, po. E nisëm lojmë inforeshëm. Tyre zemrë të verda këshëre. Zemrë të verda. Pse përma që top chat, po du krejt qatin me po. Ti ndrejt po, po dyshon në skillsat e mi? Ku qësh po libri qati, ej. As një pik. Hajde Alison, vish t'yre ato t'prit. Joining game, yes. Holy shit bro, sa zemrë të intuiqui. Hajde, isi nërmaj. Jo s'qeni nërmaj, e lojkat ku janë, lojkat. Qe, lojka s'ka. Po mbin flakt, i kom shumë flakt e buta, qërë. Me njerë po mbin në sy edhe zdi. Zdi. A, e ke prik me quen? Oh, fuck, connection to the server has been lost. Please check your connection and try again. Na hinëm krejt, vishko me nis. E t'ka zem një qysh me hi se së në bani.
Qështu... Pa dole, unë alo se kom nis. Po da, alo se kom nis, që e nisa? Fred, se se që jam atë në. A që s'ka datë se mund shme hi. A, po, want to rejoin. Po bëj që ti rejoin. Qam ka dole e emrë me numra, burë. Për te kam i noti Xbox, si qysh ta ndryshon emrin, për shemë edhe smëgji arën që kom post një akant tjetër. Lemë për te bëj emrin, shep që ata qysh du vetë. Begjeta, qërime. Begjeti dhe qërimi. Shumë më përqen zyra zezë, dhe fëtë më konë zinë, stinë. A, u qova, hina le. Hajde, Granit. 3600 watching. Jo ka nota, ha? Granit, begjetin e du në dorë te me sonte. Për t'i ku a, vish pak se du t'me shku në anje. Ani, dhe so përgjam. Begjet, qërim. Begji. Më zgjam barre, hajde dilla dhe të ndritin. Begji! Begjet! Fat Lu Morina, donaton 2 euro prej Super Chatit. Fat Lu Morina, faleminderit bro për donacion. Faleminderit shumë, përshëndes ku do që je, ku do që ndodhesh. Wow, dhe respekt. Qysh ka ping Lu, pas me kon... Për të qysh në radio. Hajde se gjitha Mini. Hu e Mini. Holy shit, e Mini. Donacion. E Mini. E Mini. Proud. Bismillah, nga mërë. E Mini, djemë, ja nga kojtë nonën. 55 euro i ka që donation. Sonde një 100 që vishë donatoj. E Mini, faleminderit, bro. Turrit rroga. Shumë, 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 faleminderit. Qërime me gjithin. Shumë, faleminderit, bro. Ndret, qërime me gjithin. Që letë vendurës qoti. Uet bendit burri bre. E, uet bendit burri bre. Na për lisa, shërimi ashtë. Je të regu burri fort, sote. Definitivisht, faleminderit. Bravas! Shumë faleminderit e men, edhe kush do që ka donatu sonde. A për tani shërimin, a për tani pezjetin djem. Zgani, cilin me marë sonde. Dhe shpak, ti ndresh ishtu do se tinksa. Vesh pak, qa do shta me ndrejshon diqka. Ajde, ka zëmë se s'jam të këshirë qotin. Qoti po thot qërimi begjeti. Gjë begjeti qërimi, begjeti qërimi. Po s'tash mi ledzu krejt, po pak ma shumë. Qërimi, qërimi, qërimi po dominon. Qërimi, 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 qërimi bose. Qërimi bose jo ka dominon. Qërimi, ja ku më gjutje për shka qërin. Qa ta me ka mërin. Baj drit paka, hajde. Hajde qërimin të marim të. O, që ku jo qërim? Ku jo? O, bum! Që ja dhëm? Ku ka rrit? 4 euro më ka kushtu që i... A pijep ish banone? E ndret, me qëra për tal qaj. Me qëra? 2 euro për live stream, diqysh dhëna me ndjerë. 2 euro për live stream, ja. Aj s'ko dertë se kem bu pare ta shemini në ka... Zë problema. Ta është t'i paguim fill. Qërim ku je? Qëse se banane? Jep janë i banane qërimi. Jep janë. Qërha e hapa loë! Pasha zotin e angër! Valla e angër, oj se mire edhe një. Qërë që t'i a jep? Qërim. Na. Pasha zotin e angër! Qëpet! Qërë që ma mërë, ej, mës ma mërë mërë qërimin. Ata s'ku që ma mërë pitore. E mërë, ej. Apshe o të e angër? Qëqy, o ka njët? Ma helmani jo, ik një apja. Tu ja banonet qia. Nus mi ap një banonet qia. E, pëdhet, qa pëdhet që kjo posh për misjon, shëpë sam falire. Vish pak, sa është ura të këshyri? Më ka prish kjo, du të me bleni një është tjetë. Më gjesë atë u bob. Prit, qati, mas jena 4200 veta të nga këshyri, a shkoj të blej atë dorën që është e hekrit ajo dora. Qësh mi thonë asaj shqibre? Pëtë nga një të piratë që e ka nga duhur në ashtu. Po, pëtë, a mësë s'pja di jamrën. Mësë në s'pja di jamrën, për nëmë. Pëtë që apinë... Grem, grem qa, grem qa. Po, grem. Grem qi, grem qi. 2 euro paguja që janë nga njëtit, pëtë të mini. E minë, nga njët, ti që e mini 2 euro. Tash majmuni të ketë lajshtimin e du. Ska. Une së për qatë, jo më hi, asë një 2 euro së më ka orë. Që e tash e shë. Qa të amin jëmë hirë. Qëtu përdi, po, okej, hajde, hajde përblin. Hajde përblin. Se tipse pyt, përdi se përgjit dhe në thonë poshtë. Po, ka mundësi që thot dikush jo, përdin.
Që ta, s'po dija me blej që ta. A me blej, a e kësha blej edhe kitë ku, me ne presh që është diqysh, kjo. Jo, me se duke shumë plak me tëmë. Qa ho derë mëre. Tën hejt, se ndret. Qa ki ti këndër plesh, ve? Sam ty, ve. A i gërë, bëfaj. Ue, sa e furë që kjo i. E alla du me blej. A te blej edhe komën, djem. E vorë dita me thonë a te blej komën. Pe blej alla se te për atë të mbeqy. Te për se të motivisht. Shumë atë të mbeqy, shumë. Ishtë pak. Sa ke i duke të kërë këtë jetë kërënjit. Që ta për të me ble? Që kjo për pëlqenë. Shkun. Do pare të mira i hargjetëm. Të mira. Jo të këqia për të mira. Ej, pe ble edhe një rrëp. Zi shka e poshë. Ka këna me shku e ndreta, ke bë farë ploni. Po po, qësh, ja për në titull e ki ploni. A, lecove titullin? Jo, qa ka në titull? Me shku të vulkani. Pi ble asë të durë, sa djemë. Pi blej edhe si të ti, edhe si të ti është e kësha blej, ha? Tim Veliu. Imi mi kallë për stanët, më vulkan. Holy shit bro, donation, donacione s'ka të ndalër atjem. Holy shit, kujtim Veliu, donaton 100% Fat Lumorina donaton 11 euro. Fat mos mangus një alkinsin shumë, haha, matë mdaj tjeni. Falim derit Fat Lum bro. Faleminderit, Altengs, edhe në atërinës. Ajde, ngutë për ma shumë. Që është i bleja sto pantolla, burë, do setra pantolla. Kërë Altengs! O më bëllëzojt. Edhe që t'ka push, edhe që t'ka push, du me bleja se te për mëvej. Kejtë që t'u du mëvej. Ku omër vulkani? Ka dalë, ta shë e gjojnë vulkanin. Po du me gjithë, du me bodi që ka omër në fund. Vesh pa, ka dalë të vesh nasi, që ku sa pare ja gjitha, 50.000 kohë. Ku për vesh është edhe për do të mendru pak? Që tu për vesh në të ky butik Agimi. Butik të Agimi. Pretash, që shë kom karakterin? Qa njerë, angrejt. Që shtu e kom, pre, që shtu e pas nga karakterin, që tash për tash, dorën ku me ndru. Ku me marrë tash qatë dorë, tekrit, ku me qitë. Së ma qatë që tu. Dorë. Edhe asë komën së të ma qitë, në më thonë përduf ka dika tjetër mi ndru ato. Okej, okay, që o, ndrejt që shko kështë e bo, a? Nice. Po, dhe shumë, a përshe, a përshe, hajde këshirë, hajde këshirë këtu. Qyre, pa cilë, ndrejt, ja halëzë edhe këtu në live. Qërne, djem, qërne! Kaka, sa furt të dorën. Visht ja qesë edhe komën edhe dorën, qëtash. Tani, e shumë vëzitatin final. Faleminderit, faleminderit. Ups, upsi, upsi, ku me ndrush? E bashkë është vulkani e gjitha ka me shku, hajde. Pret, që është dhe me qenë misionin, tani me shku, pret. Vanity chest, me të parë një qëllu. E që të bëtë vulkani me hymër në lakë? Holy shit. Këshërën që ta është djem? Hajde një këshërën një, basin e ndret. Këshërën. Nice. A përshë që të bënë parëja, ej. A një të e parë, ej. Kuku sa furë, që ma ditë komën e drunit. E ke e komën u endret, më s'pët panide. Ta mënë pirat për dopna, vishë edhe një sy. Komën e ka e. Fak lumi për së i të raton 5 euro, për me super chatit. A më kësaj rrë dhe s'ka mesaj, fak lumi. Kur gjo se ka thët, fak lumi, vishë i ka dona shu, vishë një 5 është të shlut. Qa përdu me shku edhe këta të synit me blej edhe misionin me qitë. Hajde për shkojnë. Fak, mu ka të ish, vishë një sen. Se e vrek shtë s'po mlen me qit. Shumë, shumë veni bukur. Qërma tash durën kur për ngoj, ej. Për tash, te bleja që ata për sy. Për duhe dhe një sy me mlu. Andi, Andi, a më të me bëni mod. Ka donatu 2 Canadian dollar. Na shta, s'po di. Falën verët, Andi, Andi, a më të me bëni mod. Po brem, Andi, për qërës së të bëjmë mod. A që këtë dëshirja jote e vetme. Që të bëj modin mad, hajde. Se gjinohet. Të bëj modin mad? Ondin për bëj mod, jo vlaun tem. Ato të super fun. Ti the për bëj modin mad nëse s'ga bëj. Ka më të si që jom habit. Se jom të i thonë shumë sene. Edhe jom të i minu shumë tjera. E kësha bleqë që të si dukatit. Ashtë ka i menan ato parët e dukatit atje. Jo vëllëkoni. Për bleqë që ta si me syqë është. Po! Ka më të si.
Tash na i haqitëm da, ama da dhe kena mishku mi marë. Ja kom vesh një fart fustane i dishka s'po di me një ek si që... Ama përshit maj mën? Na nja krejt jashtë. A, qitëm da dhe kjeve. A, qitu s'po mëshna me qitë ata synit, po dofka... A, që e venit i qest. Qe. Qitash jëm kompletu, qitash jëm bua super pirat jem. Pirat legendar. E një ek bre, e kom vesh një fustan, e tash kom vesh atë... Aha, po e dini me... Granit, a e kryve shoppingin? Hajte kështu qështu po veshet graniti? Hajde. Po burr, s'po mba me jek një veshje. Një fustan, kur po veshje tjetër shka, s'po mlen me veshje tjera cene. Po e pas e fustanin nala. Po të s'po mjekat fustanin, s'di qa ko. Po, a s'ki ble kur gjua? Qëre, a mu e këtë fustani mua? Po ble! Jo, ty, ala s'to ka jek. Po ti më shurë pak... Po jek atë fustani, do nga glesha me sen. Mu pas ka këpu teli, po do ka me qute mjeshti. Aj, mara klia. Unë përshkaj për ble një mision. Po s'po din se kësha ble misionin ish, po ishim shku direkt. Ja, s'po mu i me e ka fune. S'po ble mision ish, ashtu shu s'pi krym live. Po përshkojmë direkt të vulkanin maj ma në ljus që është. Dush me shku atin taja që eshte në mrena në kufer veshin. Pa? Që i ki dy shep i këpytin edhe ato që eshte në mrena e taja vesh, sa budan. Dhe shpak, ku jena stash për momentin? Okej. Okej. Të ljus, steel tips. Po shta, e, përgjigje sa. Jo, për taj. Keni fituar një qerim. Dhe shpak. Po që stash, jom drejt, qa? S'po di cili pishtin e ishuve është maj mali. Po, nice. Po, kështë në rëzit që më dobu të bre. Holy shit, që avona bre. Po, shkojmë të qëkë ishë, që të djemë. Që të po shkojmë. Po, të qësë lëshin e gjyqë. East, vesh këna munis, east. Drejt, east këna me mojtë. Alkeng, vet, vetë qërë me kam, ta. Ajni gati, djemë. Qëra, jëmë vesh, ku jenë drejt. Për të shtimar do kanona, së së spasna. Qështë gërë një ti? Okej, i vesh se unë. Se unë i vesh. Po dhe, po, ty t'kam një rang. Ku je? Po granit, asini ta një ja? Qa po vina? Jo, na po vina, sa shtë kështë s'kena qa mënet. Hale. Tëre, verzion një trosh, edhe i hold. Verzion një trosh, edhe i hold. A pëndohë këta je lik pa granit? Po e këndru ka në këtërin. Te i këqerim që që shën vesh. Që unë, apo t'pëlqen që shën vesh o në granit? Je bo pak si palaqe, vla, shëm gjyra në gjyra. Po që ako dërë, që kjo është esenca. Piratët janë... S'ma dha qërimin, ej! Po arë ti ka pagun një qërimin së këma! Na, nuk po përna. Hajde, për njësëm, nesu kapitë... O, që një anijo ka vjen drejt neve! Po valoj, luft, djem! Shprej! Po valoj! Po ku e se s'pe... Qërë drejt, që kërë ki? Që me njerë South East. Hajde, e ha dhe sën, një monitor e kem shpionësën. Luft! Që për kanon të qërimin. A keni marrë kanona, ej? Luftuim. Shkët i të anija. Apo më gjumë granit t'ju i pin anije. Themajt! Uje, hajtë e bëgjuj. Për t'ja shkuj njerë Alliance. Shëm i vagël ka ka brepo. Sko der. Oooo, më si afak. Pa, sa dy flamur, pa sa shtu flamur nështë ta ka... Flamurin e bardo, dërzu. Pis, ta më pëndohë të spëdojnë luft. Ja veç farë që shfar anje dhe... Sënëmaj, më kaj alonën. Na s'kena sen. Dhe? O, shret, gjujtë. Gjujtë janë e. S'kena... Sënë. S'kena sen. Jo dha sa shpet të dhe e në tonë, na duhet një orë. Aj, njeve na duhet një orë, vëlla, s'kena me mujtë më këty. Le, ajde ve shikëm, le. Ese a njeve dhe s'kollet dhe në tonë. Këtë t'i bjën të në gjithë bile me topa special. Ase s'ka dherë, vishekni. Për pak, se s'na gano kukku që shka. Për mi kry për kalu qaj, o, ka doli. Mare fake, ja, që shpo nika me t'palu topi për mi kry. O, ka, o ndërshqi vele, atë t'gjem. O, na rakën, na thyn po. Po, si kini ullë velë atë lo! O, këtë velë atë vetë, për që ka këtë velë? O, nga se s'kam druhe, ndiko shetë e të kushtë. Kujtim velio, ka dëna to, ka vëmë respekt nga pësheva. Qëmë qëtë të pjanirë? O, që ti li velë atë poshtë, po djemë! A dhe ndrashtë një anije. O, s'kam druna, ku ku me mërë druna? Po, që aty, që aty poshtë, për fëmë një anije. Ja,
Dasha njani, hej! Marroko, afe! Tapa! Gjesë nivele ata në eser, po në anin e sen. Ti ju pina një, unë stash e shojnë hënë e gjumë ta. Qaj anin e më në ndje problem. Ma, mëtën, më kanë pa. E ku më parë, vla! O, dash me i për funi uj. Ska dert. Ajni tuj, po, ju ku më blje ku me i kjuve, ikni. Nisoni east, djem, nisoni east. Shpi pifot që nga ke bo. Më ka prit. Po ju si kishit ull vejrat a burë. Bësh ka se t'ka anija vejrat. Katastrof, ish bine katastrof. Respekt nga vësheva, respekt. Ti krejt trojeve shqiptare ku dështë që një të nga për cilëdjem. Ju duham pa fund. Faleminderit për kitë mbështetje. Kast modhe. Come on. Keni djata zvejrat. Nice. Ajde, u qel dera ma në fund, po vina një edhjem. Ajde një njës ishtë, a u ka edhe një ekin? Ajde ka zove ndret qatit që kjo live stream i fundit me gërtloj? Jo bra, alos, që këm ka lëzu. Ajde, dush me ka lëzu. Ta është ta të një dhe ty, dhe më thënë. Dhe që është ti ju kjo ka lëzu, vetë. Po këta, a lina të lëmë pa e gjithë krakinin? Na e na të shku të vulkanin, ishtë ki mun ishti. Fut janë të mojt, këtheo komplet. Atër shë respironësën e të sulmujmë fort që ta njës, dhe puna njëk. Fort njës. Jo për smudh me në nëzon ish. O s'kena aksi. Përfurcime s'kena. Munët me në nëzon? Ja, s'ka shumë. S'kena mundë, pasë s'kena bëllu ta shku gjanë. Ajde ta këthej me spironësë të kalzaj që i shumë sulmuj e shumë boj lesh. O s'kena topa, o gani. O s'kena, 5 topa kena gjithsej. Po. Ere 2. 8. O smurë në shumbet. Vera, mse këto majtë. Kujtim veliu ka donatu 250 dinara. Shka jam këtu pare së përdi. Amo, edhe i ka që 2 zana, falemdej. E qështë ti po këthesh ka këta o burë? Po, gjani ti të këthesh. Së të këku gjanë, fa. Gjuni, djema. O, djema. Veq e gjove këtë, po. Edhe se ma mirë që jo këtim. O, jo, s'murën të sami bo. O, ka gjur me top helmum. Ko, ej, ma ka po kejt kajtër. Holy shit, qëta ka nga rogë. O, së ka ti n'migro, ka jo këtën aty në topa me nga rogë neve. Po, ik pëtë në avla. O, s'murën një ik, ja, se t'në stopot një ikon. O, s'murën me në zonë, ka njësë, një shpejtësi e kanë ata një na. E ju në esë më shpejt, është ta një e ma e madhe, o bu. Jo, s'kan me në mujt me në nëzon kur, unë për të thëmë, vishë as drejt, vishë i këpitë në. Ndresh i velat o vërë. Kërë një velat, kërë një velat. Së ta shirë në ndryshu pozicion, a ma kesh. Come on. Qërë, jam këtë në njën, qërë. Jena këndër e jeres. Gjujëm të ta, kanet, për typi, gjujëm të ta. Amo, cëndirat e mirë, cëndirat e mirë, typi në njët e ta. Jo, pak mandjat, mandjat! O ma! Mandjat, bre! O, pak, a më thyja ja? Po që ke të shku drejt me gjuma për fora? Jo, bre, më ke gjujt keq, o burr. O, më da që ke të shku drejt, se më po që këti. Ku po gjurë në ekstra me një... E pas ka një top me dy tupa. Pa, që silka? To luka në gjithë ditën, o dhe. O, munëm... Veshë e nështë të në me hybë në njët e ta. Jo, e drejt të ishti në me ikë kërë, a verë. Qështë shfarë të upi, qështë se të të nejë. Po ku me ikë, po t'ja vëshë që auto bo, për kërë. Qa është, po mirë. Po që e të fort, to. Që ta është të ikë mirë. Po ti mësë këtha njën, mo e drejt, o burë. Mësë ja u këtha të në. Ja, i isë jam të shku. Qa është, mo e drejt, drejt mo e. Qashtu. Aja po vendre topen, dy topat kopur, me shqiri. Që ta shusha këthen majtas. Drejt, moje, drejt, qashtu. Qashtu, mirë, ata kur s'kan me në nëzon. E, qëta shpejtjen ato shku. Ti kësha hyj për në nani, e, i kësha fundozë, pun. Jo, dhe me shata probleme e ki. O, vë që ju kësha hyj në nani, e, i kësha myt dit me shotgun, edhe i zipizi a nijen, e kësha pasën e ndorë. O, po t'kupta i qysha qepi, për mund t'ja se q Ata më ndokët në shotë, ka kanë shotgonin. Kemi shumë supplies, materiale. Qe, apëshe u këthyn, së mundu me në nëzonë. Vish ik drejt pëtëne, që ashtë? Apëshe? Po, pa, pa, s'ka më rëndima. Ku shkojmë atje ta ishë, ullim vulkanik, marim, si, që me thonë? Këthyn drejt, mas neve ato orë, kërkën së këthyn. Ajtë se sheti.
Smooth man on zone, no jam. Yeah, I'm lying. This is way that non-stop now. Not the way that non-stop me more. Push on Europe. Go for that. Now they'll crack in and start by the fish. Hey, Monoj, what's going on? Oh, yo, yo! Excuse me, Monoj, this is super massive. This is ku e pa majmuni në men? Kërë kërë Kërë, qërëm, qërëm Qërëm boj, kom hirë Pse live i fundit po vesin nga let Ta shë morin dorë tjerë Kujtimi donaton 100 RSD, mësë nërvozën dhe tja, ja, qëtjena, shumë qëtjena Amo nuk pëdin mi ga, e që 7 detë të e ga, ani Qfar kapitenit? Faleminderit pritim bro, faleminderit. Tove që kanë dhënë. Do të bëni njëri pastaj ka drejt njërin të majë tjetrën djatë. S'ka më shku. E, çfarë loje, ja ktheva majmunin, ka diellë, edhe e lasha atë vesh kur boni hapçu. Çe shkëte marr dorë shim por se I'm starving bro. O e drejt me poshi ke lojën 2 metra më e tën kur u kosi kanë tap ty shi shkon. Ja, o mo, çe hon ka përvec banane paska. Kush do të më, jepni banane, jepni banane. Çe të merr vet apo? Po po. Ja pja, bërë dytën e me usit. Ciao, ka e hanë. Jo, vë tonë të anë të banë. Po, vë tonë o ka hanë. E, grimësaj. Qa ka shtë dhënë? Me ponë 2 metra metën kër i shkon koncept që ke loj me grafika si Robloxit. Dhe shi një vela, se jën ka navin për mas. Sa shë shmirë min vela drejt në vua? Jo, majtas, majtas. Ja më në ibis. Si pak mi majtas, o pësha? Ja, vle më në ibis. Hajt. Ka 3 vela janë, se cili ka një. Po vesin alo pëse i fundit ka njët. Halzova ta kështë morin tjerë ndorë këtë loj. Po da. Që kështë ka këtë shumë maj. Pëse vla po ndryshon moti. Alo po këshyrin me na një kështë ata. Ta që shkon mirë mas një ishu dhe më mshef nga dikon edhe me ndryshu far drejtimin, një auhuqtimin. Po së mërë me në nëzumë kur? Po e ndret nga kur shkojmë të vulkoni nga dikon këta pa në aprish të lojnë nga njën, se kam far kur. Po nuk nga njekin këta dhe atje kur, dhe që më së në rinjë. Që nga njekin, e dio në një plan strategjik. Ta ollëm, dollëm në tete në ishu dhe blejnë ato pa në njësa në shpejt, morëm. Po, edhe tani, po, këthejmë nga njën. Ose mundëm nga që dash përshamu me gjuj ty me nga ishu, ti me mlel lut, edhe vjen mërmejti të mërë të bjen anje edhe ki lut. A dhe në mlel që shtu. Ose më nëmë ty me gjujt. Po, pëse ju, pasi jo në të bo lajnë. Hajde, gjuju një. Me nga ishu. Pre të të kena ishu. Pre. Hajde, bashkë duna me përbu që i strategi. Që në ishu zatjen majt, po i vogële, shtrëm. Ma mirë gjuju mi të shky për bache. A djema, topa kamere poshtë. Pse pe këthem vjatë, ej, moje drejt. Pes me e... Skena topa, shumë një. A era to je fulčit vela jo. Po kani skull chat je green dread. Mirës, po skullat ka gjeth të skullat. Kani skull botar. Bo një gati me më gjyët një shull, djem. Të cili ish qollt me gjyt? Të që kështu, për typin kanon? A, gjatës. Po. Ata jenë nalë të qaj ishull i tjetër për mas neve. A, gjuj e ndret. Pret, gjuj në kur ta fërë. E me marrë bejetin pak. Që të kryt pak, ndret, që të kryt. Së po më një që kryt. A, i... Sobre largë shumë e ndret rruga isha. A, gjuj. Gjujëm, gjujëm, ishë mësëm gjuj shumë. Pret, najt. Hajde, gjujëm, së përshoj ishëm. Hajde edhe më përshkaj. Që ku më ka gjujt, edhe i thash më së më gjujt shumë. O, jo, jo, e kumë shpak se e kumë shti i bejgjetin. Hajde, se unë të marrë. Arë ju do më leni vëtë mona, një ato do vinë më funo. Jo, jo, edhe sigurre, gjum përshëtë. A qa do bëmë në sigurre në ato dy nuba? O, vish grojnë ju drejt, më së nani. Drejt, Alkin Po shqipë ose po, se bide një të rani banane, sa sh... Nishtë përshqeha, adin, mas i këmë. Merë një banane, hajde, pje një sajnane. Që një quest, në dha diçka. Okej, gjeta tre topa. Edhe një top, edhe një kësa që shpërthen.
Okej, ona po... Qa pas ka qëtu të shkëdrit qëtu? Shumë interesant të ka që kja. U shqem e ndrejt ko që këne nalt në për barrelën. Merë dhe u shqem të natëm. Ka të natu t'i kush... A mu në shme lujt me mu një ditë Fortnite? Andi, andi ka të natu. Po e për mu në mbre, kur ti me lujt Fortnite në i ditë i shodha nuk arraj më të kombo. E, pas ka të... Së të prishi. Të bojnë qka... Granit, a i kem? Jo, jo, ajde najt mera dhe u shqem ko, që shtu ko barrelën. Ko mar, ko mar, anë, fullim. Ani pret me s'kallë naj barrelë, se ma shumë të upa naglin. Po s'mush me mar, ma shumë, edhe me dasht. Nuk ja turan Diego. Nuk, nuk ja mushë maksimum. Janë shdo kret, nuk shive një. Të gjeta dhe kësë që shpërthejnë, ndrejt, ajde të unë kësë... Anjoni. Që gjuj flok, po bre kubre. A të kthejmë edhe na? Jo, se na vina ishtë, ashtë dollëm me asë, direkt na nje. Majtas. E, për marrë me sirenja, është duk luti, na. A, me mujt me marrë që toj. Së që që me marrë na... Fajt, fajt, fajt. Ja, vek lutin si të prosit vini me sirenja. Se jek lutin, që se jek. A, është prank, që kjo për live-in e fundit. A, një vendret, po tha që ta jek lutin me shku me sirenja. Po. Jo, jo, së ta jek. Nuk ta jek, jo. Po, ta jek. Po, nuk ta jek, jo. Ves, nuk mund është me siren me marrë për shemull paketa qesta mi prun në një. Po, ashtë e po, ajo tjetër shumë. Kështu, kështu jo. Kështu jo, ja. Kështu që e kini inventari se përsa ishtë të tre. Unë vesh u ktheva në një. Okej, a mon një më hupti shka jo. Vinersi, përshëndetje, përshëndetje. Ajni tuk në asha jo, ajde me nga kalcu pisëllë që tjetë për nga këshirni. Erda une. Me jo, full supplies jenë. Ajna gati me shku, pret. A keni në zona i full, dhe, kjo u pici. Ej, dhe shpak. Full, dhe thamë që dëmë papagollin. Ej, këta është South East, ej, shofer. Full në djath, këtesh, South East. Ashtu jena, a jo, North East. South East. Në që ta, jo, datat shkot, jo. A do t'ja kalëzë shkrunin, a ki mësu avatarën, në ti? Avatarën. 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 Le Itali, Prishtinë, shtime. Bangladesh. Pakistani pashtëm. Nesme. Skenderaj. Istot. Qekro. Pikrejt, pikrejt trojeve shqiptare, definitivisht. Dhe me thonë, që që ato dritat, pëse janë që ashtu? Gold. Bashë shqim shqim. Që me sirena, o që ka të ato majdo. Kujtimi, ka të ratu. A petë qatë, o kujtim, ka zënë ashtu pare, shfarë jo në jaron jem se marrë unë, RSD. A një zvëgur, që ta zënë kërë sigo? RSD. A, aha. E, a o që vulkani ajo? Best pirate team, kujtim viri ju, falë me jetë, ekipa ma e mirë pirate jone. Falë. Vulkani, a që e qatë, qëra? Tu që përshenë, a përshenë fund, qaj është? Po. Ha, ta unë zha, lëshme. Që në vulkani djemë? Dhe në të ju afru vulkanit. A, dhe tja, dhe tja, këna është ku votin që atë nga. Dhe ta jena këtë i zdi që këna vë. Duke që këtu drita. Po dhe, a përsheni vulkanit. Për të bashkë për të mja ka të zumë. Qërë mos kena na janë nje për mas, rasësht? A i keni ndresh velat? Po, që a latu na nje ka ta janë nje. Jo, jo, pa. Po, po. Ku mëri ke, po, të. Për mas i këna, për mas. Nuk, jo, jo. Pare si ishin, ta njën në ufim prafë. Janë kompë, si ka po. Ka jetu shku, ej, a peshe... Prejt, se i ka mërë dalga vetë, kërsh atu kërkua janë atyja, jo. Mi ndrejt zvelat drejt, ej. Jo, jo, vishë këshërë era ka të frynë, eshe era ka po vjenë. Si të bënë vejle, ashtu që puf? Drejt, ndrejt, se mire ko. Drejt. O burë që shkam hidhët me sënë musha ta njëja. A shkojmë bre unë e ti edhe kam aso që e kollëm krej, ja shtim flokëm. O sen si bërë e jomë. Na du t'mi njët ata. O, bo, deti kush asha, bo. A, deti kush. E, jom të një një zonë. Deti kush. Shushuj? E. Qa po një që këzhurëm? E, së një zhurëm.
Deti kush, vat. Deti kush, sa interesant, tira po se besho. Unë ai që ngjyrat prap. Sa të pat gjak shëm. Ai dorës prej dillet, ej, prej dillet. Shumë interesant. Ama do filloj një muzikë. Po bre Luja, po mund do që mu kthysh ato apet diçka, diçka kohë na i thana, zho, po shka s'me di. U e begje. Kish pos bre na i thana me thirë begje në kështë. Andi, andi, ka të na tu. Se a, a shë kja të parat kanadës, dolari kanadës. Kanadë. Emrim në Fortnite është Andi Berisha 1-2-3. Ok, Andi, Andi, faleminderit bro për donation. Thank you. Thank you, thank you. Kujtim video dhe natan nishin Serbi dinar po dhët. Okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, Serbian dinar. Faleminderit kujtim. Pe sheva, ato va pe lugine. Qere të shoboa. Sigur ti pe sheva, s'nusht. Po bo, se dhe natu pak par ka thon hello from pe sheva. Ej, në shoboa që të dhe kse jim ka shumë të vulkane. Dështa. Po po, sa shre se di e ku shumë vulkane. Shoh, ku gjak e të bardh. Manjall, manjall të kun, këtë e manjall. A i dit që në bardh. Se u ro vulkonin deti e ka avullu. Ej, pas më du me shku me këshu në map, fret. Mirë e të shku, drejt, vis drejt e ki, vis drejt. Haj, ho. Ndrëshini velat, mirë, velat ndresh me këpan. Vish pak, e mbet të hitin kanal të emi. Alo, s'pin gjej vju, sa që të thash dhja. O, o, këthe anien gur për para ki! Gur! O shof gjo prej dhe po kërë. Dhe djad, dhe djad, dhe djad, o gullë, o gullë, o gullë, o gullë! Kuku, kena mu gullë flist! Me kena mu gullë flist, ej, kuku! O, sa gullë pas ka, what the fuck? Të që o gullë gullë? O, ndaj sa një, e lërë! Ka më ndruna, ka më ndruna, kura? Suprish! Që a gullë gullë, what the fuck? A, i gjithë këtë tuj. Aha, suprish, që a që... Shetash, shetash. Tu, s'ka faj, alkin, s'ka faj. Gjef ko faj kërë. Ja, të mjegla, mjegla. Kërë edhe alfajeti gjithë ka fojët. O, edhe mos me rok në gurin kërë ka faj. A ki këtyr anien, mirë, super. E i di sa pësht, ish një drugë. E kena pushat anien, mjegull. Pare mjë e apë atërën s'kan me dit ku jena. Ta është a, let vizër një ka të të kejmës për atyre. Vesh pak ma në gjatë vela du të mi këtyr. Jalla loje mire ndret vesh, bada kena lu. Vesh pak, s'po di që t'ash vejt ati në qërë di. Po djathë, djathë. Majtas, majtas, dhe se që qësh po vjen, pi anës djathë po vjen, majt. Jam të t'kshyre, jam të t'kshyre ndret të punu kur gjësje të ngrej, vesh po doke që po ngrej diqka. S'ko ndër, për qashtu doke t'u kanë janë, amon jam t'u punu për. Qa, pshe. Sa është këna me shku shumë shpejt. Përshëndetje, Lugina! Vajdosi, përshëndetje! Vajdos! Po njët një zhurëm, a be, a njët? Ja, a njët a pak ma erët. Bërditi t'i shka, Sash? A. Për balë, këna t'i shka. A njëve? T'i shka. Po, bre, njëve, Sash? A, shke zhurëm mund më konë pi Discordit të arët. O, këthe djallë! Këthe mërë djallë. Diko në, mandjoth. Po për një qëta është muzikë shtë misterioz. Sik, shko shën map, a e në offer? Sa shë këri ishë dhe jo? Qe? O, burë kësë ka sëjë kësë o fërë. Do të mjerë pëtë sëjë një temë së kësë. E, shkonin ndreshti se s'kom druna, unë e veç pejke. Qe. Po jarë rjele, që e di të tanë, jo? Qe unë e ndreshin, jo? U më të nangullë, burë. Ma vish me duke shumë kur gjak e të bardh. Ju sa më thua një kur gjak që amë të bardh. Po që s'pesha o buro, sa e ma dhe ke. Sa jo pjeli kopteri shirë. E ke kja epi syza. Jepja syza begane. Jepja bre, pështot djallin. Se i ri. E vish pak si tash. Auto nash qu ku i kum thona jo. Po miro, vish drejt e ki. Këte i band djallë, dej. O, që shirë të kanë një skollë si të. Ishë moje. Po i Gjelbërt. Kështu i Gjelbërt. Jena du ju afru isullit jam. Qërë prezentia. Jena duke ju afru isullit. Afruar. Follow në Instagramin dhe të smar. E vërtit! E vërtit! Shki koment kem pëlqej. Shki të gëjtë. Kajt me shku me ma po follow në Instagram. Krejt! Krejt!
Krejt edhe qis ma bën një më diut ishtë ta shenë Instagramin të lojvi kur që puna e jute. Apo të mu barazua? Gje ma bo share Instagramin, djej ku m'kallu 40,000. Du t'me bo ma dhe dhoni qato që shë pat Eden Halimin. Eden Halimin. E, ja ka një. Erdhëm! Vesh ku t'an munale shohëm. Erdhëm, ej! Djem, bani një gati se diqa. Bani një gati, djem! Thin majt, thin majt, thin majt! Majt? Po, për t'ja s'pesha ishu dhe na... Ja, dhe që t'ash më shqip! Spironë, spironë se se n'angulli, e shova. Po jo. O, mëse, ej, ullim! O, pëtok, da ullim, tre, ju fat majt, ju fat majt! Ku mës më ngull, ku mës më ngull, si ki e majke spironëse me dorë! O, më në mësel shoa! Gëm, një mështë pakej, që në qësh janë ishët, që në qësh janë ishët me love, kësësh në, jo love është të farë kristallë, asë me... Ate, deni, deni, deni! E, uja i nëzet, adin, ju heke qpi afër vulkanit. Deni, djemë se kena me po luft! Jo, jo, s... Hajde deli t'luftojmë, si t'luftojmë, ta shpërthëm vulkani, edhe ta një smunë me inuji. E gjuj vetën me kanën. A keni gjuj spiancën? Pa. Hale. Hello, jena ardhëm ja u bjellë Dukatin matë mirë që e keni... O, jara u nabë, që shu kryt, krytë... Opa, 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 duajnë popa. Kryt me love, pas kanë kuva. Po da? Që që, po hajde një mana, një ej. Se që t'arë jam. Kusho, kam rogë bre? O? Kusho, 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 kusho. Bravo, besik, bravo. Andre, ta shiko me doli Xbox i ri, nuk është qudi nëse del një loj e rej, e shsoj nga Sea of Thieves, ose nga update shumë i malë. Sko qare pa doli një loj. E, që tu pas ka diqka e, bëjka një zonë shumë. Jo, po flas loj e rej e Sea of Thieves, jo kështu vesh loj e rej për gjithësi. Po, pedide, për që ta e po ta fjallin, po... Regull, dhe më to një në kuptu. A, që atë janë majtë, shkoj mej. Uuu, të majtë që to. Jo, jo, si një kuptu, ma rrun lirë. Alkim! Merë një topa. Merë që to, edhe që una një, atë jetë të venë. Ej, vetë jëmë ka hitë, ej. O, vulkoni, jo ka të me shpërthy, jo t'jem. O, me kuku! O, me gjetë, fluturë me këtë të kuptu. S'pët majka, qaj... Rrujë se sp O, prime, u ka vulkoni. O, jo, alo, njerë. U shumë gajzdera, u shumë gajzdera. O, hajte një knenë, o, tje. Më ka gju gajzderi për t'nallë. O, një qelë tu. Hajte një knenë, ej. Vika një anije, ej, njerë, një anije. Po, vello, shpejt, te anija, shpejt. Alkings, që ato te anija, ku t'këm thonë. Erda. Ma shpejt, ej. Ma shpejt! Oh, aksion, baby! Ku ku shmar aksioni, kom me shku, vulkani, kom me shpërthy, anijem, kom me sëlmu. Alkins, aki që ato me veti, aki? Ka? Që ato me veti, që ato që ato me japa? Ata që shpërthen. Jo, s'kam gjo, s'u ka dhe... Pa, ta vash! Jo, unë ta një erda. Jo, jo, unës... Ja, ma e të boj gara! Unë kisha begjeti. Andre, që shko ka punë, po nalë kanë gajzerat, vishë kur jenë anë qëtë dhe prate. Ani ju ka afru, ej. Gjumni, gjësik, gjumu. Ja, për tjepë, bërë një ajkore, o bu. Bërë me gjuë dhe pa tëpë. Nisani ja u lypa dhe si një gjendje me makrë. Hip, granë. Që të kanë lëmë këtu? Nalë, matë mirë. Që ta shko me shpërthuj me ta, one, qërë? Ja, i shkojmi, bre. Ja, për tjepë, si një tun. E, veç po na vinë anije... Let na vinë, s'ko dhe. Qebo, deka. Po, mëtën me të porë. Fuck with you. Ipë, bu. A, s'ko lidhe, i shkoj apë. E, unë e përshita e thasho, vlo. E, qa ndolli, vë, apë, t'i shkoj me ndre, qa ko lidhe. O, kanit, buën, bëni, thash që unë anije. E, di, e, di, a, ja, që di dorë. Musë që ka dhe në kur. Shko, me marë, unë e thash myti vulkani, bura, i. A e vësë s'ko dje, qëta që shkojmë. Kam asa që shpërthejnë. O, i ku anje o përdesh. Shkoj anje e. Jetesne, vishdej të bëmë të fonë. Me t'u me i disa të gjytë për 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 për. Ma ma t'ha më t'jetese, bro. U me i disë, bro, va me i disë, dërshë më s'më dërdu. E dita. Qa heke me orë, ta shqy tu ta shapet me... S'kom druna me ndrejqe. Pa mërne, shta vini. Gjumni, diko shapet, gjumë Alkings të aja. Gjumë, që hypa, gjumë të ata. S'pëm gani, bo. Qaja hu që ka që me burë. Nuk thehet ma, maksimuma. Vë që shko vet me not. Shalla mu jenë zdo, së shumë lërë. Eja, hek.
Aki, ha, da, Ganet, na do të më mit, na do të më mit Ganet. E prit sekret, ej, ani ja. Ka, le ani e ku përlesh, më çes. Ta të cimon ti. Normal se i ka bu normal. A po, hajde, s'ka, s'ka gjë të çata. Tash ku më dit ku na set dhe sa të vim opet. Si bu. Tash më mos i bëj këtë sanë vet, po si thon më kërkuj. Ani ja u sham, ej. Tash, tash i call it down, mos e ani. Mo! Çet ma armën. Ranui. Ranui. Guardian. E kom rrok me shotgun. Jo, kom rrok ani e kaja. Me me floka. Se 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 zhuj ti. E myta. E myta. Ha t'ja prish anien. Motherfuckers. Ha. Oh, prish anien. Anien. Prish anien. Po më kallë, do t'jem, ka dalë njëse dhe kallë. E në nuj, e në nuj nëllë t'lopa. Motherfucker, t'jo kina... Ta është dalin anije ta, ta është dalin anije, së t'ju fundos anija. Perfekte ta kanë. Na do t'ja uprish. U është ta e tripi me flamor mja uprish anijen, vish me flamor që na kanë prish edhe neve njerë. Kret, kret, kret. Po së është ta e tripi se, se ka marrë bombe njeri me veti. Po ta me bombe, që t'u kallë, po kjo ka dole kallë tash, nuk fundos e me. Po si bën. Ania jën, shkoj e. Po shkoj në ma që shkoj e. Ajë se për tonë në shkoj. O, që ku e rëndrit një kësa që a kanona është ako është? Ja kanona. Me aprish anije, në shkoj mirë. A ti amorëm kanona, du më të kanona. E, dull, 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 dull. Tu është. O, pak, të kam gjush, gjush. O, tu kall, tu kall, gjujni. Ropu është, nuj që gë. Dis, e myta, e myta. Prish anije anije në burë. Qysh me aprish, o vla, s'ki qysh i aprish. Vez tu call që të ka dole, se s'për di që e që. A mu në ma thu me armë? Po ja. Përvoj me armë, nështë ta mëj. I kam të bu me onë ala. Hajde, hajde, hajde bu me së, gjuj. A më të qa ashtë, po më të kalë vetën. E call i fort, bravo, i shtash ja kjo po fort. Gjuta, tre bu me. Ja, që e mura, mura. Po e gjuta një nuj, pa i. Kësoja në ty aprish tipi, tash në gjallë të peta, ej. Vesh për të. Ej, me zonë ma si, ej, qenj shot. Ajo në... Në mund një aprish anë e ndë qysh, ej. Mënoni një aprish. Ej, që ej, ej, ka dojnë, ka dojnë, ka dojnë. Nuje, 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 nuje këte, nuje këte. Ka një pëllë, ej. Ua? Qëke, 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 qëke. Sot t'ju fundos anija o burë? Anija që ka të fundos. A e lojnë akre, a di shkojnë të njësine, se s'monëm, s'kina në kurqime. Jo, jo, prit, prit, se shtash i nga t'ju akoll fort, a? A me ndrejt, kobre në i zgjidhe, di qysh mi akoll, dhe mbe flamora qysh në akoll e neve. O, s'ka, dhe t'u me pasa si bombe. A shkoj nisull, kësho nisull, dikosh, a te t'i gjuj me kanon, dikon nisull, shko gjejna i bombe, nëjse. Dhe shkoj Qa qa o t'u fundu s'kja? Lukal, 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 t'u prisha. Ma më sep nalë se kallë, t'u e lisa. Ro, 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 ro! T'u kallë në linja, gërën. E, lashtë. Ta është në gjallë, t'aj, a petë, të t'ikon. Shko t'i kush vrokit? E... Që t'u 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 e roka. Desh këtë t'i. Ja zi të vjetën. E, a ja gojnë ma njën të ishulli. A t'i ashojnë të ishulli, a njën. Ma në me kontrolu, se është e kall. Po mërë munëm, atë e shojnë spironësën. Hajt praun e shojnë spironësën ti... Atë e nëllin mujnë visë të të shoferi, jo t'ja grojmë, anijen, hajde! Po nga se dej ka valoj. Hajde, hajde, visë të të shoferi nëllin një zemin. E shajnë, mërë, mërë, o, fuck, shëm bra jëmë pol, po t'ja s'ku e spironësë, a shë shëm jëmë pol. Qa qa spironësë atë vullonë? Unë e... Unë e... Unë e... Unë e... Unë e... Unë e... Ale, t'ja grojë manijën! Dhe pëllat t'i qajën, pas më e mos. Ale, grojë! Majt, majt, thin majt! Qashtu, prinsë e anijën, qanijën! Qashtu, gjollu t'apet, gëj, gjollu t'apet! Ajde, nështu t'u i presin! Grojë! E, në jom qanijë, o. Ani, mërë anijën edhe nisë o drejnë neve, ist ki më ardhë! Ist, okej. Po, mërë anijën nisë o ist. Të e vëzdit anijën. Na pët presin nishu! Që kishë kërë mërë ato anijën, super. A në su dolej! Po në vishë për veni.
Po li vrit se ja kena prish velat. U kallo opet, kallo dhe për mas, u kallo dhe për mas, hajde ikon për për. Ojo jo, si fundoset alo. Sa është vej, dhema. Ka kam zbota, vur ka që për mu po dhe zonë kallo. Is, ta thove, a? Si ta shë tu prish më të madhe, po, ist, ist njësut. Ja dhëm për vite të si. Hajde. Qa pile pash ti të këshu i mapin këtu, të kallë zëj sakt. Miru, tu fundosa nja. Kime arte Molten Sand Fortress. Molten Sand Fortress. U ka ju fundosa ta nja, ikni. Nisu në nishu, djem. Nishu, lej. Qfar ishu dhe njëm të sigur? E pëse shkuar të sigur? Hajde alë kengë zunë të nishu. Me një mu, se nuk mëre të në këta nje vetë me këtu. Okej, ju keni arte Molten Sand Fortress, e keni east. Shko këshu e në mapë. Is, është midis. Apo vëzitat vëzis. Midis mod, is. Të me rran me vejla, po. Isha Allah këna më këty për ma. Ado në kjo po bojmë luft këtu. Frejt, kon... E ndret edhe njerë që ata e mërë për men, ma. Molten Sands Fortress. E ki ist midis mapit, dhe shë ka midisi. Dhe ka merë në mburg, arastajmë, duke se zbana. Ja, fundosë ma një në tipit. A ma edhe një neve në ka fundosë. Port of Damned. Amo, kur ti thëm diçka, du t'me. Trous Nest Fortress, që është edhe njerë ndrit? Molten Sun, Molten Sun. Molten, okej. A gjatët, vish ish njësën. Multisola Fortress, ako. Po, qaj, multisola. Arkon që mi larga? Qa, është rraklon. Në mes mopit nuk është, qështë të një. E, jo kam gjundi, përshka qeni. Vishë që kjo më deshtë në në të kojshë. A, beshe, veç atë ishën të nështë të gjë. Sa low jo amon. E dhoni në low jo, mamo, peoni banone. Në më dhjet e shpi. Qa ta shajtë se mojmë luft të në... Pa, a këni kry ma një, dhe të nata, shajte. Edhe shkojmë të tjetër kona me kësa. Që tu që të natut me ardo, për këna me bojë luft aty. Qa, sa shpërtën vulkani. Pa, shaj që ta të ty krejt një gjej, vish ato që e ka për... A, gjej ta me këtë sa. Po, qysh mes mopit kjo? Aha, krejt gjoft, ashtajnë mes. Po të përten gjoth mesë, buhë. Met një mlejqët edhe dy mlejqët, po krejt një, komplet një. Po ndër Andi ka të natu, a më të luash nesër Fortnite me mua, nuk e di Andi, vëllaj, nuk e di. Nuk di a me mëri njësë. A ka luqë të jo. Hajde me mu! O hajde me mu. Po i gëtë? A na mojnë që tu, ovo. Së pëdi, pak pare së më ka mojnë. Vish më gjynë që ato të hekit. O, mojnë, mojnë, ka prish, dhe më thonë që këne nga smunën me shku. E që me përna? Dojnë nga ati për shpiti. Në tonën tjetër në dhëtë me shku. Ajtë se mirë i të... Ta, shhaje një banone. Dile ty. Gjeni qajnone. Jel, jel, jel. Se presa ka dalit që tu asë nuk ka në ta në bua. A ishë milar grani ta? Për fund mopit ish, najna në mes ajo kejdio. Që a kështë të thonë? Që saj loje i vynë edhe një kamerë kur jena një e kështë me po krejta burë. Kushë që kjoj? Tartë për sërë. Që u ardhaj njeri shtu ej! U ardhaj! Alkins, u ardhaj një shullësht! Me shtë me bo, jam e dhjet e shpim pa pluma. Hajde shë të unë o burë, hajde të unë. Po s'kam si, jam të munu, jam krejt gurat në lejtë kërë në mund gjitë. Qysh unë e mujta me qa do të thamë që tim dhe a mune me hyp, unë hyp pa e provova, ma rrash. Po qa, na unë jam hyp. Na du që du me bo luft, këtu është pëthesari jo burë. A njëse misionin, apo? Jo, jo, pa mision, është qërë të skullin, që ku e kemi kry skullin. A mu kja është me vulkan. A da, unë atë jom të luftu. Ku shpërthesh ashtu të tja? Jo. Qka shpërthej që ashtu, mus ma thua që vulkani. Holy shit, bro. Nësë shpërthej, hala, vulkani shpërthej. Ashtë puna e vetë. Ku jena ardhë kështu? Në vulkan. Që është asa interesant, ej! Hajde, Kings, hajde! Ua, së jam të mujtë, se janë gura shumë dhej, së jam të në gjitë dhëtë. Kam gëllë në ujë. Po nisë anena. A e një offer, Granit? Qëta shyri? Qëta shë shë? Për një 5 orë vinë. Gjizur atë në kisë. Në këthejna një. Ja be, e kam të përru shumë njërë, po qëtë kur po dekë, a për... Qem, këthejna një. Në këthejna një, a përshem? Me morë lërë pak ma seriosisht. Qe për të shumë një? Rosa, u këtheva në një. Tjena edhe këtë 3-4 ura, mopit. Më vronë. A të bëjë në respond të në skodinë. Më vronë. Offer, offer këtë këtë kunë mëre. Mirë, shë që jena offer, stash. Stash bëni gati për lukë, burë. A një, s'kena...
Vesh kena skeleta atë mimit. Edhe me marrë thesarin. Edhe tani ka të me thesar 20 ditë që kanë apet. Hu, çfarë luftë ke burr. Ja, s'me kuptaj YouTube-ën hesh që të punën e ju so. S'ki qka me kuptu. Dy heri, jo një herë dy heri. Një heri jek mas lojve, ta jek edhe gjatë ditës. No, fuck is that shit. Xpress shkoni edhe Delta Kenny, o djem. Unë e kumë dhe uaj. A të ma shpërndon e kushat Instagram, o djem. Dej pa pora e po avan juni të shpërndon gani. Gani qina. Mos pa pa një monol. Edhe Shqip Gaming ato se i kishë bërë gjerët e një mi as diso. Prrra! Rrëm një goti. Qa ashtu? A dhe përna një hyzme? E, njësë pak ma në majtë, të skullë kime shumë. Kome ta piq, një pull kome ta piq. Për di shpa, kajna. Kime piq? Kime bërë pullën piq, kime bërë? Me piq, me pjek. O, ma në majtë, oj, ma në majtë, ma në majtë! Jo i thoni me pjek, po me nëj, nëj thojna me piq. Fendë majtë, se u krashë! Hopëta, Tu bretisa të mune. Ankoni për mu, ankoni. Se ka mpone. A ka nevoj me ndru mikrofonin. Kom druna. Oj, shkoj anija. Shkoj, Andresa. Aj se pak. Kus ka t'i gra? Për gjys ma anijes. Andi, nuk muna me lujt nesër. Nuk muna, Andi. Faleminderit për donation, por nuk muna me lujt nesër. Fortnite. Po t'kallzova qështja bojmë. Hajde t'nisë më bojmë. Kaja, këtë të mojtë, se t'jetë ringuri për nabërës. Këtë të mojtë. Qa ma për të kërë? Qa ka vëzit sona? Pape, moj vëzit diko është e urrakëm që guri. Shkon djohë, s'ta është unë gollëm. Më këtë të mojtë së më nëshmo. Djohë këtë, kam lejtë. Da shi një vela do vlasë, kjo pa vela set. Ama që ta shë Ska derd, ska derd, që kosh skulli burë. Mëse ide se ndrej, se këna më këtyn... Ku përshkojna? Te skulli o burë, që kosh të aty ne, te vulkani. Aha, s'ku shkojnë te vulkani apeta? Po te vulkani që aty është. Muzik aksion, diqka. Ne që nivellet. Muzik aksion në ndrejt. Po bre, po... Më dhere jo Ania. Ania! Po valla, Ania! Oh my god! Oh familje, ne, ade... Hajde ma bësh! Rina nije dikush, re! Une u një shkoj! Qa po ban tishtu? Kapiteni! Sali! Jena të e mundos! Oh my god! Just talk! Kon për ndresi! Kush për tot me ndresi? Wow, i pasan gjitha nije! Kush për tot me ndresi? Oh ha, diçka ha ha! Qëm t'i lor me ndresi anijen! Vret! Shëp të ilon, ja fundasëm! Ja fundasëm anijes, se shëp të ilon me ndres! Ku shëp të ilon anijes tonë? Une jo, si jam atë? Une jam të në gjanija. Pa për mërë e rejnaj kështë anijes. O, mesën, me ndres pëtëm që ato s'kesha më ngërë banone. Pëtëm më s'shkaj në ajtë. O, prej të burë se shëp të ilon me ndres. Mes anijes jam, pëtëm që ato s'ik. Që, të pështu jam. Kanë me të rogë. Ska me ndres këtë anije, kom u fundos krejt. Apsove? E qysh për ndres? Deka dhona. Mës dekni se e fundosëm anijen. Veta anija, duhet dy veta në anije. Kërë për këtë jenë, kërë. E ndryt i pëtallë pështom. O prit si... Nuk muna si pëtja ndres. Si pëtë ilon me ndres anijen. Hajdeni. Shka pëtën me ndres, a? Hiski me ndres këtë birë. Që kjo është 200 IQ, bro. A fundas që kja nije? U fundas. Unë kam dek me granitën. A nija ka pështu, e jona? Bo. Mirë. Ves dalë që kja nije s'ka pështim. Mirë, është e pas kem fundos. Granit hajtë se na qeli të tërën. Bravo, deka. Në zonin anije. U qella da për mu. E kem fundos anije, ndjem. Hajtë për hajtë, hera e po është galtejna kime. Po, unë... Ajo këtë rast, i gjytëm pak e në ra, kurse herën e kallu me... Po, ti se ke këptu që a fëmë bërëne. Atërë që këna shku poshtor, atërë që këna shku poshtor, atërë. Po, qërë, unë e gjytëm me kanon, ja bëna birat posht, edhe shkova të ata në anije, si leqa me ndresh birat, edhe u fundës ka anija.
Me, do më thonë me trumë i kena muqë tash, bravo, bravo dje, malal. A më lutin s'shku me marë. Edhe, ma pak se nishin followers ta, i bëj 61.000 të shqip game. Ade, sa du me bo. A dini gjo dje më ku... Mirë, nisë të majtë. S'po t'i jasë ku këtu. Shqip gaming Instagram, për. Majtë ku, ma thuj nërë të përës, se kam njërë si s'jëtë. Qërë po e ki skullin, te skullin ki me shku. A, s'ka der, mirë, vishë kësh ati drejt. Drejt i ki. Hajho. Ate beknojnë anë i kongë piratëve. Ajde. Dzinzilushe, eja. Dzinzilushe. Pre, te shlej një instrument. Ka dole për n'angull, ka dole për n'angull, ej. Këte ma t'majt. Qërë skullin qëllë e ki, vishë drejt i mija. Pret. Velja, ta jë ndresh, si janë kërqyr velja, si janë të punu. Po mja unë të dole. Prit që jem t'i mresh vela. Ne do të shkojm, do të sundojm, kita një do t'i fundosim, edhe do t'i sosim. Drit jo të ndor, po dhe nuk do t'a knan, se pa utro tu nuk ja dan. Do të shkojm, te vulkoni, se granitit pidhem dhomi. Atjo një të në test, shumë me liftojnë, për pak pore t'i dhëm t'i dis. Edhe t'i zbardojnë. T'i zbardojnë, t'i bojnë të bardhë. T'i zbardojnë shumë farë, bravo, t'as që e ki, më të gëmë. Shko majtas, e... Bravo t'majtas, kërë. Që t'i shka ko t'i shkë një shulli vëgën, qërë në? Aj të një, o, Elian. Një shulli vëgën, po ko senën to. Do një hymje sekrete mdo, këtë shkri ishullin të majtë. Jo, kjo është si post line, është mi dërzu ato teshat e birrat e si misjanës. Ane, që të pëllëshej muzikë, halo. Këtë e ndjatë, ma ndjatë. Që të instrument, kër i me e shë ndrit, që shkë shkë bëjbi, sa fort po bëjka. Sa i s'kotë të zë që të ponë, që më të ponë të bëjbi. Po, hajde të shkërët, hajde me 20 që t'upan pi du, hajde! O, papagolli ka këcen, më rekë që mani papagolli ka këcen. Tho ka papagolli që i kisha të, vishpak. Po, vallaj. Qëre që të pello, hajde pello është të. Hajde. Vishpak, jo, ga po. Futuroj, ku shkoj mëra? Bezë, eftu! Begji. Ej, hajde luf, ndjallë! O, këtën. Sun, me, sun. Këtën ndjallë! O, s'pas pasa... O daj të pibaj muzik me gjejtë. Që ja nisi me këtyu, edhe të kësherë edhe. O, prejt ka nisi nishu dhe më shku. Po kërkush s'ka ka këtë, me kam belu fërën. O, hajte... O, thesari është të kanet. O, është thesari atë. A, ne, dhej ma. Vështë të prishë që të tërë. Rritikush në anje. Muzika aksion. Unë gjithë, unë vështë më anje dhe. Rënë njerë ditë, thëmë une. Kapiteni. O, u dojnë kjo averi, u dojnë kjo averi. Hajde, t'ja prishi që t'o vërë, që t'o tipit. Bravo, faka! Sa shpërthen vulkoni si që shkojmë në. O, zot gjatho. Kukutra vetë do kanë. Ko kanë, ko gja do kapitena, kur t'u do kanë. No, deka! A të pësëm t'ikush, a s'munë. Kuje, s'di. A që shkoder. E prisha t'o verin. S'munë t'mi gjujt ajmo me asi. Kuje, ndret, se s'po t'sho. O, që po vi. Problemi t'ikush do banone, t'ja, meni me hongër në e Se nga vynë të? Që se? Uo, mi të qëta? Qa pun pëlqenë sa të komboti, se zagonesh pa lidhe më dukët. Hale, tash... Sash vi edhe një një majtë. Uaj, kolla vetën. Pras. Qa po qëtu me egzaminu t'i qka? O me hangër të qëtë. Qa po të qëtu? Mi a bo në lidhe. Gjemani një amë po, t'i amë, më vim për pluma. Ja nisi një më. Da, më bokë se vësh për pluma vina. Hale. E për qa tjetër? Po, a më bokë se ne keni që Po vi ka ndriti po nga pështaj ka. Qa, erda. E, që pas ka ushqem, granet. Që vulkoni, ka shvërthu i vulkoni, ej! O tu, prisha nia! Ka shvërthu i vulkoni. O, qërate. Një ma një djam se ka të kërë këtë e kam. E, Alkeps, rritin dresha anien. Që e ti një majnë. Yes. Ka shvërthu i qaj vulkan që aty, ej, sajnë të sashtë. U kolla, avesh ti pak nuj. Erda, djem, boni burra! Sun! Boni burra, so pshurra, boni gro, muti bro. Vete me te granet. Ajde. Shkojmë. Ajde, birra me kajbe. Valam ka qulloja se që shkash për gjumë shumë.
Haide. Aștept bra mă bag. Ce am bag sunat, Kiganet. Haide, haide tu me bați. Where you at? Okay. Ce am sunat, haide sunat. Ești mare stă dișca. Nu știu, pasca, că ajută sana. Oh, banane, nice banane. I love it. Ați zis alea? Vezi, te prinsi și ato. Să mă fac un ferrai, apoi? Eu ce-o tine aici, ce-o tine aici, vezi? Te prinsi și tu, oare? Să mă fac un ferrai, da? Apoi bine ce-o ferrai, da? Poderea asta e șef, tu. O tu-mi jui, tică și pe frumoase. Asta alea se-a ca nici pe eu iri, se nu e crezut. O, haide-ni mărni! Ca e ni mără? De ce? Deca! Haide-mi șam, haide-mi șam, haide-mi șam! Cuie... Ceașa, cuie om, caliu omă! Caliu, ceaștă, m-aș fred, m-aș fred, ceaștă! Iepi, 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 iepi! M-aș fred, bravo! Halal, halal, galit! E ce-și mă arăs tu, Dica, însă alea o să-mi să-l va? O, familie! Ha, banon, Andre! Ce am o box? Am o box, ce-și tu? Aie, mete, mete, mete! Încă e hub, Dica, spărțat! Ceași tu ne, ceași tu ne! O, drona. Fan, ce pătat tot, s-a tuș. O, pume, cucu! Oh my god. Scheiße! E tre. O, tre de gena. O, floca na gahi, o, diem. O, diem na gahi. Nu le prea da, ta vezi pe noi. Nu, nu le dat. Ca să fim vulcani. E vola teatrum două, tei. Na tot mi-a prins să șit canon, să o mut tu e ta. Ua, o që amu dalë, Andrysh. Kume zi, ta pas të kanon. Qëj të prishi. Qëj përshkej për prishi, Alkings? Që vulkani! U më të shpërthu i vulkani, ej! Holy shit! Madhafaka. O, madhafaka, qëta shu kalëzën e juve. Lo, që të ongër banone, kakë këmë vë. Me filen numëra, tëre kështu ushqim. Hiq pa e trus që jenë. Kona i me të u t'garan n'aj shortoj. Qo do më thonë Robes? Oj me 4 shose 5 qëtni me banone. Konop, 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 litar, litar t'vin. Litar, litar. Ku me gjithë litar, këtë mërë litar për me nërë që këtë... Mirësht. Mirësht, e prisha, ti prisha këtë të tomë. E prish vejla, ti me më thotë mërë litar, s'kam litar. A që këshu i midreshin, ti qysh ma sani. Që mërë litar, bro. A, jo ku pas ka litar, po s'ime së më zirë me po pick-up. Vesh vesh aty këshur, së ka të vynë sa në vejla, se sen ato jes njerë. Andret që shprat kjo zgjidhje për neve, se lëllë kryu i pesh pak me. Po da, në pljot dhe pak. Nas dima burë. Ej, po ka do me shpërthu shkë vulkan. Më t'ja nalë një bullizmin ndaj Elsoni. Oooo, o ka rëshet, o ka rëshet ishëllë, o ka rëshet ishëllë. Po ka do me shpërthu. O më t'ja të luftu, o t'jam. U shumë nga i t'lira, a se na hesh. O, Andret, shmëre së kallë. O, rakën, rakën. Kikën, ikikik. O, ka gjuh naj. Nesër në live, youtuber që qëtëtar ka bullzim një youtuber qëtëtar. O. Shëshnërsht, shëshnërsht. I lutëm. O, më zëtë. Bro, ka do me shpërtu i vulkani. Holy shit, me qënë shikja në udar. O, s'po ehte një. O, du feshët më shku njeri. Sa pa lidhe. Sik, ja këna hongër me të dina. O, ka do me shpërtu i vulkani, basha ka me interesa me di që shasht. Kja oja për një pomje, marra menë se... Ej, që tu ko ka dera, ej! A kina i banone, po po, vishë dhët me gjitha të qesë. Dhe për kshurë vulkani, kër shpërten! Mere! Që të marrë, vishë pak se po e përna larga në greja. Banderit. Boni gati! Dhe për kshurë! A më më dhëtë... Dhe të tjera, ej! Holy shit, bro! Kuku! O, shqet, ka tonë, një një pas të mas! Kik, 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 kik! Ot! E ku erë dhe pas të une! Nuk oferë, nuk oferë! O! O, ma fu, kërë. A më në pështë? Pa, pështë. Se për erë dhe pas të une! O! Kik, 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 gërdanje, tik! Qëtu ka ushe? Tone? Qe qe qëta e rristi i marrë të pluma se dhe me i pak. Shvise qatje nalë koka një ase. O, zërë. Mo! O, shet, më gjujti. E qësh deka! U knasht të deka në rriti edhe vishë për të qësh deka. E shpërtheva nonën tjetër, tri shpërthime ndodhen. Nashta ka pasër tjera në e. Holy shit, bro. Qa kena me ik? E, se nalë ka e. Me ka mbe me ik, kur s'kena me ik.
Ce aș calzai și uște pașlaise, ta cuian. A te pregănit pașlaise, bur. Haide. Cuian, te fișan, te un scoasnic undrștor. Ce-a povin? Holy shit! Ce-a jume? Me treshin pa ashe ushe mei. Nese ju vin. Bă, bă, di që me 3 a 4 shi qe atë ushimin direkt. Erda! Pa pluma, se s'kam. A mos po dal as një boss veç ka u bo kështo? Bă bre, a mo kësë klit... Pa dale se alo si kena myt ta vejva të par. Po e ndret, na jemi... Na jemi... Tu lufto mo ti s'pë qofme. Që ma dure në hekri te. O, be ku! Erza, erza! O, qërë t'i gërë t'i gërë t'i gërë t'i gërë t'i gërë t'i gërë. Bravo, që ashtë, e i kolli e ndriti. Ajde. Deko, deko! Qërë, qërë me ndrit nëjë, qërë me nëjë. Erda, erda, erda. Mora, fort dhe e më gëmura. Wuuu! U se pëdekni, ej. Që dhone, mo! Qërë ndriti të pëtëru. Kështu ngull në t'hekën. Edhe mësë me po kur këmi, mo. Se të ishtash i ke bo një apesa, bë? U që të... I ke bo një pes, një dhejt, këtë kësorë. Se të më stet ka një të shumë u kërë. O, këtë qatë x5, kërkeni x5, kërkeni. O, nuk ka valoj, nuk ka. Jo, tani qëm të pon, tani qëm të pon hard. Qëka ndodhë, bë? Një vërë ku s'ka as një ish, ullo këtë. O, i balidhje, bre. Bon që. O, i nuk ka qatë. Po të koptaj në ty për sa qashtu. Ja, sa qashtu. Qështu shte kur shumë më kërë? Ajde, ja këna bërë në analizën e dina që shumë. Mete qëta? Ma, bre, që i t'kes. Qa ndore, bre? Ulla me një gorim këta në nije! Ku, burë, sa pa lidhje. A kjo e ndrit një me qa po kështë që veç në nije, po kështë e shumë në konstruktim në nije me si... Fati zi, fati zi. Ku shë kënon që t'kongën fati zi, bre? Shë me kënu. Më në shalati me kënu. Fati zima i fati. Opa, what the fuck? Gjë. Bezet, qa ki bezet? Kusht ka ngu? O, gjë, kala po, kala po. Kik. O, zot. Dika, gafta mëj, nga gafta mëj. Qa, qa po vi mi pru. Mi u mi pështu, mi pështu. Gjetëm, naltjem se t'dje na dek. A, smuna, smuna. Unë poshtë jam. Dorë nështë. Qa, kjo, qa e këto shkalla kështu? Katastrofë, bro. X-Space, bëm dhe X-Space. Qa është këzhurëm? A e keni mynd në kapitena? Qa? Na, nuk e di. Qa u bu? Na, nuk kemi mynd në kapitena, ma asë kemi mynd shumë, skeletona. Kujtim me Leo ka donatu 100 dinar, falem ndjej. Kujtim, bro, sonë të ki donatu, falem ndjej shumë. Për kajt donation që i ki bo, shumë falem ndjej. Shumë. Puthi, shumë. No gay, no homo. Ej! Hajde një dima, e një të ardhë. Që li dirën? Që ku është luti këtu poshtë? Al Kings, a e gjallë të s'put një zonë. Ej, Granit, a e bojmë luftës këtu poshtë? Kë ka jo dera, ku kena me marrë luftën? Hajde edhe ti. Për që ato gem të luftu, pës taj cime të kërkosh? As më ndrejqë që kjo? E që o bo me sa një tjetër? Jëm të luftu, ej, jëm të luftu! Që anë kam drua, që a i vim kësojna? Që, o... Qëre? O, që ngrej e të rëllat. Qërë skelet atë forë që ta e, diqysh me vulkan. Duen litarë. Aaaaaa! Ike drit! Ngrej litarë. Ike drit! Ku ba bësh? Para materi, bre. Dy pompera merdën, ka nit! Dy pompera! Kom nevoj për... A dhe ma erë, në nga nërë, zisë erë. Sko kryo të vejë vikorë. Qëta është veç që në nasi drua. Sko pluma, ike drit. Ike! Me Elisan, që ka shpunu dita? Ma shpejt, jem, ma shpejt! Dor jem. Ajde, All Kings edhe të se... Le. E ndriti pa nevoj për ndim. Hajde, Elisan. Ku është amë buksit? Hajde, Rufi, hajde. Avnija ka donatu një euro për mes Super Chatit, faleminderit, Avnija, bro! Po, ama një amë buks, se shkova për lesh. Që tu ke, bre? Ah, mirë, të dikur është, të dikë që është,
Faleminderit, Avni. Thank you, thank you, thank you so, so much. Mirë, more ammo. Ani, tu luftu poshtë, se pioni. Fuck a shot, Jago, mbo. Po mda ka të më kryshtu, vej. Kus gjujti? Kus gjujti? A, që këm gjujti, a? Ndo ka ti ka arë vevit fundi. Ti po gjuna? Hajde tash poshtë. A shkojmë poshtë, qëtu? Mladni, mladni jo shime dhe pluma. Hajde në kërë në najtë. Po ka vjen vevi tjetër, vevi tjetër. Po, dhe po merë shime dhe pluma. Po marë shime dhe pluma, që që? Që të cëtit shumë shkur. Jo, mërë qa po, u rëzgatë dhe nga. Me sëll të veshëm, se ta fanë tëllë. Që që, shkytë dojtë për tokës. Mos kona i shef poshtë, vej. E, beqeti po kanë ka një. O, ku ku ik, ik, ik. Au, ik, Andret Burri. Ik, ok. Që po dolla, që. Par njeri, oh my god. Vjen ma të tanin dur. Ej, shefi, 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 shefi. Au, shefi, ja. Shef, sa të kemë bërsh. Shef. Kuku, kush më kalli? U kallaj sani, e kalli atë ndore, bërë. Hajde si tu. Hajde si tu. Qabona ashtu e të tanë. Hajde, shef. Ik, ik! Të shumë u gota mitaz. Fras. O, s'pasa pluma. Ka merë që atë merë. Lohë shpirë, shefi! Lohë shpirë, kapiteni, djem! Në mani! Bravo! Yes. Allel, sa shpejt i kena myt që doj. Uak, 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 shpejt i kena myt. Ua, me drejt, sigurisht kanë me dalë ala, se... Po, tash dalin tjerë, tash dalin tjerë. Edhe mu të ruaj. Kuku qa vesh vish kanë dalë, vish kanë dalë, vish kanë dalë tjerë. Kemi mu bo milionera e. Shpejt, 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 shpejt. Shut kani. Gjull! Qush se rohë, ki qa ja? Ej, disë kult qëto e gjeta. GG, X-Pass shani. O, djem! Oj! Spekulime janë ato se sanë. Ata me shpota, ata me shpota. U me të shpota. Qepi, qepi, qepi. Qepi, qepi, qepi. Ti beko qepi. Bume, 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 bume. O, na! Na me, krejt. Kozër ti ta? Krejta? Krejt ti që më. U s'po të fka me najtë ofër një tjetëri, djem. Gabim, gabim, gabim. O, djem, nuk del krakeni të X5, që s'ka një... Nuk ka lidit bëj me X5, djem. Krakeni del gjithë ka në përmap. Kuptojnë një mirë, unë jam një kom më lumëtu lojën e di me lujtë lojën. Shumë mirë e di më shkajnë atë dhe. Shkojnë një X5, së zbonë. Po, Badihova shkojnë bre t'i djollë? T'i djollë Badihova shkojnë më burë. Hajde, që lëdirë mo. Ku t'ka të t'i dina dhe e kejtë. Hajde, hajde shpejt, hajde shpejt, hajde shpejt. Andi, Andi, dhe në tonë 5 dolar. Edhe thot kalon një ditë të mirë së më du të iki. Andi, Andi, faleminderit bro shumë që kena live stream. Të përshëndesim, shimin live nashëm. Edhe ish më stanin se kena me lujtë Fortnite bashk. Faleminderit shumë për krejtë dënë një që i kipo sënde. Hajnë. E ma. Erdo, ore, qëfar muzike. E, që shkem të mytë qatë kapitent të leshit, a? Valla, këtë të dejkë për paka ma se e nëm 4 veta, ma se pritëm të bashkët bumen. E, që shumë ka e pluma, që kapiteni më ka dal. O, që është për rokë. Që më që është për rokë. Kapiten se jem ahi. Dallë, dallë, është për anit. Jem, hajtë një mëmë njëj. Parë jam. Në të një më hapë dhejo. Gjujni, gjujni që të kapiten, gjujni. E myta kapitenin. Po ma rrupe që në bërë. Myta? Nice. Merja qesin, merja qesin dhe shkapur. Edhe një, edhe një, edhe një, edhe një, sa që këj kryesori. Erdo në e. Amo, dy kështë mi i kena mi. E, kështë ashtë kërësori për mdoko të ka vjen. O, zot, këshyre këshyre... Zurma për një që ashtë të e nëzim. Edhe u bot e për kuqe, edhe e dishka si ndrit server. Qa ashtë? Nimani, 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 nimani. Jep mani një second core, e shtar grit. Qa ka bo, që të poshta, mani me dit. Kom nevoj për pluma, kom nevoj për pluma. Qek, na ka gjë. Pare, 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 shi qare. O, bume, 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 paska. O, my god, së të roke. Dyon, dyon, rruju! Që, kapiteni, kapiteni kryesor! Që kjo është? Që kjo është, ej! Qa është të djemë? Veç rrunu, rrunu prej bume. E, rrunu, se kjo shumë për gjunë, so kam shumë shtremë, diqy. A, edhe mu njëtë. O, vulkani, o dhe esë.
O, qikis dhejke. Afro mani këto, afro mani qëtë të kone. Afro mani, afro mani që nena, ej. Ate knena, ej. Ate kne, tik, ate kne ka one, sik, ka one. Ne kaganiti, pere kaganiti, pere. Amo largoni, largoni, largoni tak, largoni. Ik bravo Elsak. Vulkani o të shpërty, bro. E mur, vulkani atanin. E ka gjun në aldi, koni. O, që të mes karakteri. E shpërtheva me bombe prap gjalla. E amo ka mër flak, shkoni së lojke. E, kam bume, tja pos bume. O ka handi qka, asdi, o, përdori kështan. A, ki shpërty me flak. E kam shpërtheva ju në kini low, vritin. Bume, bume, gjuni, gjuni. O, ka mënot me ik. O, pe mëre, ikje. Ik, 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 ku ka pluma, bre, a i ma shumë pluma, ku ndasht në shqitë. Najt, Andret, najt, da arrove që ka shpeta. O, sa arrova, burë, po, po, shumë e kompliku me që kja pjesë, si tuk pejna të luftu në ashtash. Ku shkoj që kapiteno, burë, shumë e ljadë. Qe poshtë, qe, qe, qe poshtë, e. Qure kërë? Gjujni, gjujni. Qashtu, gjujni. Vec gjujni. O, ta më nga gjujta e neve, sa. Skvader, skvader, vec gjujni. Qashtu, që ka i për puni toke. Vish me një pluma, vish me një pluma. O, zot. O, skudo, që apë i nërto. Me shpota, i shkojnë, shkojnë i tre veta me shpota. Ajde me shpota, ajde me shpota. Një, ka mërë flak. Skate. Gjuni, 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 me shpota, me shpota, tjem. Maru shema, s'ka më shpota. O, më gjujti të nëtë. O, my god, deka, deka, deka. Ka shpërty vulkani, ka shpërty vulkani, tjem. E, ndim, e, njës, ndim. Holy shit, bro. O, pa qëtë nga... Ka shpërtu vulkani, djemë! Bret, bret, se t'kohet, pa t'kohet, dhe kjo dhja. Vesh më shepën i shtërmushi me mbjetuj. Shpër lupte! Se dherë, deka unë. Deke. Se dherë. Vesh më noni me pështu, vesh më noni me pështu. Ku e qaj e ndret, ku më shkuaj më? Zdion e jo shumë. Me shpo prehinja një qëkë, e gjeta. Ka shpërtu vulkani, rrujnë se t'rokë. A e bret e i së pono. Nia, na nia ka mërë flak, o për mërë peta. O, s'ka dert, o, s'ka dert, nuk ka dert. O, s'ka dert, po ku ke më bërë spawn? S'ka dert se e bima njën. O, Andrit, na qëtë ketja dërkon, dhëtë me pështu që të shysh diko shani. Po, mune me marrë me pru këtu tani. Shatë, që të shkëpsoni, shkëpsoni diko, shkëpsu. A mune me dek, hotër, dite, hotër të ven, na qëtë. Shkani ju tret pështoni, shkani ju tret pështoni a njën. A më lu qëfar kapiteni, o ka hanë banane! Njeko. Pa, po është mërë. Që, që une markingë. O, mo! Që këmë gjujti pështohë, këta. O, zot, ka të shumë, ku ka kala, ka... Jam low. Ala, o dojë. Që ratë të qka. E deka burë. E de, e myta vetën. Mora sene me hongër, të dasht me ik ato, ja kon fut në ma ust parë në myti. Sva det, gati o të deka kapiteni, shumë lo e shpi është. O, ko kanë dzej uj, më s'ka bëni me hin uj. Më s'ka bëni me hin uj, më s'ka bëni me hin uj. Deshta me hi, me eftu, me a je kanë anijes flokën, kur hina në uj, vish vlej ke uje. Ishala ka pështu anija, ishala ka pështu anija. Anija të i përlesh, po. Jam të mshel, jam të mshel anijen. Vetem shek, po ka mor flak këtë anë. O s'ka dert për flakë, vish me që nga bia. O trullan, zba më dërzua, pa shumë manë. Kus të dërzua, kur? Kus t'ka po kapitën ty? Kus t'a kalon atë bia? Holy shit, jo më t'u nga gjudi kush ka ka? O, vulkani, vulkani, e t'u shpërti. O, t'ka anija kundrështorve, për qëfar vulkani, që ka nësil, t'ka anija kundrështorve. La... Dresh, dresh, dresh. Dresh, a për shumë, po vija për nga rrug, s'ka dert që nga rogë si të ne, ti s'ka dert. Vish posht në s'na rogë. Ku është pja një? O, bro, ka në zbit posht në një, më bro. Qep, jë të pshu, jë të pshu, jë të pshu. Oh my god! Jëm ka teku nuj, se t'i kjo. Këtu është, këtu është, ej! Sulmajni, sulmajni, sulmajni! Pika, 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 mytë, mytë, mytë! E mytëm, e mytëm, e mytëm! Qeni një birat, qeni një birat, qeni një birat! O, shajzë! O, mërë e diska se... Shajzë! Shajzë gallë! Holy shit! Dini me! Se kom dek! Prit! Se funi me këmë më rëngjallë! Qa? Qa, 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 qa? Shuja, majtë, hajtë më stani! Oke. Një mëna, një mëna, një mëna, një mëna, një mëna! A, patë e më një monkish që ishe këni, bro? Valaj!
Amigo, ko do ma ka mitemi tre. Ça ça, tu no lena. O kam si do ta pet karakteri. Ata janë tu koll. Sigur na. Na kanor si tu peniti kon tu no tu. A kanit ti ta. Jo, ja, nan. Kush kanit ti no ta no ti. Tas ti. Po mer ni uje. Mos ma hola si tu na zhut. Po, valaj. A dhe një anje tjetër orda! O një një anje, më nani me i disë që me një sa anje se që sa orin në sa orin në sa orin. O, deka. Sa anje a orë që të uej! Qenë të ju të këtu. What the fuck is happening, bro? Në të qëtë në të ashtë të mi të dhe kishmi. Edhe në anje a farëshet karakter, ka një bep shtaj shtë. Ona. O, nalu mo. Në të azove ma erë. O, u i leshit, nalu mo. Dy anje e në ardhë. Jo ka vjen të natash. Po, mëna me një tani e në ndre, ti ti si vejla ta bishka. Qa, unë i di si vejla ta bërë. Në të mshel bira se fu po kam bërë. Gjurë ti si tani, hej, gjurë që tani e që në ka fu. E qëta. Po, në dikosh të nkuon me nëllë zjorin, të nkuon. Unë jëm të bërë. Sa që shumë jëm stresu, ato mëna, e... Qysh po merë një ujt jëm, qysh po marë për të? Dhe kjo. Po që e shtipëm. Zanë të kamë përna, kur dhysh për mushë të këtë të kartë. O, kala një jaj. Po shi, o, full o jo. To për mira. Ja kja një edhe ujë në poshtë, kur të mëni. Ase merë një ujë për i poshtë kja tjerë. Dole, anë ma. O jo, në zetë, vësë se është. Ju lyk pa, e, ju kum lyk bashkëpunim që të ne. Shkisa, shkisa e njës, mësi gjuni, se si më të nashu i të sta. Yes, hajde, pralun, pralun, hajde, ej, ta që kena edhe këta shumë. Ku pe din që si janë trator? Qaj, që ku përshkun? Hajde të gjithë që ta njën! Ku me mërë druma për një një zelën? Si ta që për kollën? Që të da njën, kësherë? We're friendly, Teka. Hajde. Allë hef të pjubet taj. Ej, kush ka druna let asita? A nuk janë këto që kënë në një orë shëndeshëna? Që anë i kam dhe druna, shta? As një dru, që i di se këto për zelë? Për zelë, jo, po s'pë fundos a njën. Okej, vish pak, mirë. Po shkoj, po baj loot, ej. Se s'ka druna. Po, haj, shko, qashtu bërsik, qashtu bërsik. Rruta. Edhe rogën e du më ma. Rruta që që ta. Ka ka prif, krejt, pja, vëtë. Qashtu gani, qashtu, një mëm. Së t'bja jam të t'një mundi. Po, t'një mundi. Shko një shu dhe lote, Alkings, shko një shu. Druna, gjitha dhe druna, pa ki druna. Na bin druna që t'sh Shkuara, si unë njëve. Për esperancën me i ditë. Njëm 10 të shpio. Në ka nërë të mora. 5 druna i mora, jom... A, për vazhdojnë a këtë misionin e drejt me i mytë ta? Ka në njëna? Jo, këta për pora. Po, ka për pora, po. Po, këta du të një mytë gjësysh. Du të me gjithë shumë banone, druna... Ti qo? Në drejt, mra pa më kje, po mune me më shumë një mu. Qysh mërë piqet aty, mëri për vetë, jo? Stupid ass. E, anije na ndra që ta edhe që është të vajtë. Ku je me të shumë? Na vina dhe dhe druna për të shumë. Jo, shpesh, shpesh, shpesh. Sva ban, pa ban. U arsu. Sva ban, për lega për tis. Pashku me gjujt që ta anije që aty, se leo. Ndra që një anije në tonë, ndra që një anije në tonë. Ona, ona, se kom 5 druna. Qashtu, qashtu në pizhuj këta që po gjuhen. Jo, jo, më si në luft me ta. Jo, jo, pjof, pifëndohë Ata në të luftu për në me vetë e në piktuit. Jesa në dafon me atë në mes. Nësha e kom gjujt njësh ata. Ke që shërë, më doko të se... E, me pa atë njën kejt balosha e. E në drejtë kjo mision një në kërbim doko të. Da të një vesh s'full dhe atë kanë me të qelësi. E njerë nuk dalin skeleta. Po do të me qelat... Poshtë. Po jo se s'në qele të ka e mytë ato finalin. A i në është anë qitë. Po ka vjen klia një, a me në fundos, djem. E, për një me a? Pa, a thonë aliancë. Jo, ata tjerë kanë thonë. Jo, s'ta. E, pikan. A ti për qako kanë këtu, s'janë të arë këtu. A ti ka si mirë. Me qasë, kena stop, asë për gjanë. Qashtu, pikan o, bravo. Gjuni. Po, ato e... Pas kitë mytë mërë odjeme, pas kitë mytë atë finalin, se e ka shu qesë. Për një me a? Po, valoj, hajde një këtë, që për qekit e rapur. Për të shë, Garnet, na dhëtë me mytë anijen, Garnet, që të anijen na dhëtë me vërë. Edhe s'kom druna ma, na.
Pem shefin çdo çelse na ka se. Shefim, shefim, shefim çelsin, bravo. Bravo, jam ti e rroha. Mish kom nevoj për topa ma shumë. Po Andre, a di për çka kanë ato që janë me të arrestu, që shtirën ato policisë. Mjau pris velat. Jo, ato ka kanë midil këto kanonat edhe me poshë afkani, sikur ata kundërshtarët ma herë. Po, qa qa, e, pregju jam. A vëden, i lidh dy kanonat. Shtë janë të rroko bushë. Dë topa. Rroko, hajde, hajde, hajde. Bra, rroko aty janë. Hajde, Andre. Vrejt, bëna inventari. Hajde. Gjuni, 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 sëll, sëll, sëll. Bravo! Jena tu i sus. Qërë që ka me shkore? O, e kom rock fart. E dhone, e dhone, e kom rock fart. O, Gjuni, sëll, sëll. Bravo, jau prishë. Jau prishë. Du pëtale, fucking bitches. Qashtu, qashtu. Kuj ka ne. Zhvi Gjuni, Gjuni, emocional, nis. Gjuni, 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 Gjuni. Sëll, sëll. Isu dhe jani është djem. Vesh kena me marë lutin, vesh ti përzojmë sa, mës të navin. Ej, ku jeni mora ju, ej, së... Qashtu, qashtu. O, s'ka s'ka thupa hit, qek. O, fuck, mëtën mu, dy herë në rogë. Qa më digësh, qa më digësh, atë jam, në një, në mes të njës jam. Qa më digësh? Qash, qash. O, për deka, se nga, se shkova në. Qa, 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 qa. A me isha last rogën edhe ty. A, familjen. Vërës, a keni naj drua t'i qka se kejt bira ishte poshtë. Qa qa o në e ndreqi? Edhe uji, uji, djem, uji, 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 uji. E po qa zhuva, e po qa zhuva. Uji, djem, djem, anija, anija u fëtës. Uji, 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 o, u infel, u infel. E, u fënos. O, heke, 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 heke me buketa, shpejt. O, Elisa, mës më dërë. A, dhe, hekne, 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 hekne. Vishekne, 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 që erda, erda. Ma, bre. Skoder, skoder. E ti shku, në tëni, në tëni ndrejtim tani e s'kondrështore. Ej, jo, jo, që, në gëmni, në gëmni. Alkings, Elison, shkoti të sirena, edhe me rani i nisu për të na. Na e mbrojmë lutin të isulli, mës me na vjedha ta. E ndrejt, që që ato të policisë që thash jam e të arrestu, vish e ban load në kanan edhe qaj e shpësilke, me dy copa. Po e di, kanona e në dhe ato. Që që jenë ndonë në mes. Uon vron, merdhen mu. Në ruj, në ruj, ka një. Vron, vron. Hajtë që s'ka dertë këtë në anije. Hajtë e sektorë. Janë tuar në një, janë tuar në një shot. Endret, endret, janë, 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 tu i pritjem, tu i pritjem. Endret, endret, nga që t'ka zëj. Ku, ku tre ko kanë. Se ka dhe. Endret, nër janë, nër, endret. Pisho, pisho. Endret, nga mbeq pak, adit e hymja të ku është dera poshtë. O, ka në mbeq pak, se na tus, hajtë. O, nga, që ato e kia të qelsin, shka merem shefe edhe ma shumë, që ato është. Dret, e hangre me ndret. Hajde sik, jo jo, hajde, ishë më sanin. Marë pjuma, se s'kam. Kur s'kam me marë, nisë një për të na! Isha Allah, e kim shef mirë qelë, që në nga net. Spe gjej që tu. Hajde më shefu, sik! Sik, hajde më shefu. Unje. Që këtu të tuneli, të luti. Shefu, shefu me najon, najon tjetër, ju dytë një venë. Ti presim, hajde. Nisë që një për të na, ej! Qa t'jem shëvu? Po ka vinë! Shuk, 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 endre, shuk. Ti granit pas të dek? A, po, po. Nisë një për të na, sa ma shrejt, jem. Ne sa anë jem. O burë, unë sa shumë i kom roka ta dhe alo gjodhen. Pini! Që e endre? Gjuje, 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 sik! E, roka, e mitëm, e mitëm! Hajde! Braun! Ka tjerë, ka tjerë! Po, po, ato e ka në një, në të janë, shpejt. Jo, jo, ka këndo sa një, ala, ty mirë këndo. Roka, roka më dokët! Bra, e myta, e myta! I myta të dytë! Edhe një është! Ganit, s'po di ko i kim shef qelësin, a mu s'ko dërë. Pa, qërë ka zaj ndret, a din kur para se me hita jo hymja poshtë, fillin, qaj të qësë që boci shumë. Qëkosh! Qëkosh! E roka, e roka! A nive ndre... Gjuj! Roke, roke, roke! Shpel që t'i lan, ndjo... Mjuta! Bravo, bravo! O, mi shpak si nga mjuf, galit! Tre veta i mjutin! U jam këton, galeon! U mdo këtë edhe një është, e ndrës! Ja, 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 traj në kun, traj në kun! Traj ku po une! Ku... Kuj kanë anijen! Spja u shë anijen! E, veç, veç mos t'a qelë mi atë anijen! Mirë! Edhe atë ju ka prish anija, bravo! E fitum, bravo! Po ma heret në rujke a nija kërë njës tanë me shku me i vrata. Bravo! Shka, shka kontrolo, e lisan se e kom njës, shka mërë kontrolo? Bravo! E, ku shilë si, granit, kalzëm tash, exakt, kalzëm. Nga me ndrejt. A me shku krejt posht?
çaj çaj tuneli që çan të dera peso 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 e mora hajde të çesim lutin jashtë sik sport Andret, na me anije jena shumë gati të spashit. Hajde, gjithë, sa. Ta shkën ta shofim. Ej, hajde, sa ma shpejt, kuku sa luti! Let's go, bro! Unë e gërën tjena të provoj X5, shumë të pini, jam asë nevi. Shfar X5, shu e lisën! A, bre. Shfar X5, shumë rrët me marrë lutin? Jo, pënd jo. Nuk të farë. Pënd jo, pak. Nja... O, thuj, south, thuj, east, kule shme shku. Palaj t'i lamit me statesia. South east, south east. O, e ngret, dhe t'i loot, bro. Tre t'i myta. Kuku sa looti, aaa, u knatëm. Ate të ndagat për fry nera fort. Pare. Zemrat kuqe në qatë, e. Zemrat kuqe në qatë, djem. E po të dhe qëfar aksioni. Që si aksioni s'kini po më ti. Edhe s'kini me po. O, zot. Shë djema e një offer ish? Qyre që ki qesti na Endrit? Mere, qaj kërësuri. Në nalë të marone, në gjë kalëzaj. Një gjë kalëzaj. Shull. Chest of Rage. A, mas kë buhet nërvaz në ashtë të kërë ki qitë qest. Jema ty. Si nërvaz ashtë të rrë. Që përgjënë të në përgjënë të Po brejt më shumë shurta e qa me Vulkani ka njësë më shpërty, djemë du një marë sa ma shpejt Bullizmi nda e qa me marë O, ja ka njësë vulkani Para me në ndrit me hibi kësh në live edhe ti që se ka fort i din Mas kësh jena sen edhe me po qësh për bullizohin a i story Edhe me nashin gjys Po, si kur shkën të nëja së shëqate ku në bullizohin O, vulkani, o del pisu se për pëdesim dhe, del Po shkën t'i ka ma sigur, po Oke Shajze, bro Kuku të këtë lëhut, po pëdhejmet me lënë! Qëtërre, sërë me desërre. Oke. Tërë njën tjetër, më strim dhe në event. Hajpo. Qatërre, më në me majtë e kvilibri. Holy shit, bro. Isala po pështojnë. Qati, urona një fatë, qati! Amo këto, e drikë këto, sërë ka heqë këto. Këto, qëre? Hajde, atë të nëzërim lutin për s'pëti, pëtut në burë. Pëtut në më s'pëna në zanë, burë e në mytë. Holy shit. O, që shë kam shkon si i pitë më kono, burë. Sa palidhje. Kuku të në këta qesta, o djemë. Kuku sa lutin këka qëtuaj. Mirë, u që të cumë, pështumë. O, shë që. Hajde. O, shë që shajnë atë të hekë, o burë. Që nga mori. O e kom një ndjetë që kom në adoj krakeni o bu Krakentok E kom një ndjetë që kur të shumë me shqit që dalut kom në adoj krakeni Djem, du një marë sa ma shpejt që dhatë ajo anija tjetër jo njësë për që tu Sigur t'jo njësë, a? Po, sigur Që shban me kry Rio What? What? Qesti? Garneta, për shetë qesti, po për ka nërvoz për që t'ka vlok Për më i ka me nga kolla njën Chest of Rage Po, Chest of Rage, për më i ka me nga kolla njën, për t'ka mëlluj S'pa s'ka fajn, s'pa të fajn Për s'pa interesant, ej, ku Gjemi, sholla jeni offer se Ku me dit... Për gjithësore, ma s'ku një atena Jo, po ku me dit edhe ata... O, qëfar muzika e mirë, njën, qëfar e për bëjën Ata kanë më njësë përshytu me me nga marrë lutin, sigur. Kale. Që po kësë palë. Kuku sa që... O, shi sa luti. O, këqyre gjemët e kaltër të e. O, më rinëm duke, ta o kjo është? Po, qëfarë, mëre. Jo, qëfarë. A një afro bura, mësëm tëtni. Edhe 2-4 orat mobit. Kuku... Edhe mas që ti ishull e që përshjet nga ti ta jenë. Mare të shofë Po burë, ata nuk e di ka jene, mus më navina ta ma përpora se na e na morin qofë Ta shta e ndrët Më shefe një lutin, bro Mira, shte e mi, s'ka senja Mretë të i këto E kom një idis, sash A mor si qëtësut vulkani Qo se vinë ata me marë lutin, kom e shku ku mja uprisha njen Buta e lija Ose i këshim njën me marë lutin, unë e ti sik me anije i këshim shku i këshim pi A i bëjnë drejtë se e zgudën me orë për që ti me O, vinë, o ganetë që të më talu E, ato rro ka një, ato rro, kalo që t'isho
O salut, jo djem. S'po thon veç na 700 euro jo ç'të pasha. Oh shit. Holy shit. Osh shpërthyni asi. Ka shpërthyni asi. Mos i shoh çetosh atje. Lej anash dika. Lej anash. Jo jas. S'kom çit asi ona. O paska. Wow. Andi, Andi, u ktheva. Welcome back, Andi, Andi, faleminderit për donation, bro. Qire ndret ndorë që kam? Qire? Qa kjo? Qilcin, hajde, që që? Shite të dhe qilcin. Jo, së është qelës kjo, jo. Qka është? Ta të shë? Ah, si kup, a si për me pi. Me pi, me pi aki. Hajde like, jem, like për qatë luft. Dale, dhe s'varani. Dalevi. Djem, na lutin e kem qit, like se kam bërë këta, për që ata aksion ja vlenë definitivisht. Jam drejt. Ja besë si ja vlenë. Jam drejt, obot. Leja burë s'po mi bëjnë asë nishin followers, ta. A jam drejt, o nuk. Qa dion, mëre? Po shifë, qa dion. A besë mira. Po një një për para, gërnit. Qa ta, qa ta janë, qa ta janë. Ta garantoj, a janë njës për të na. Oh, a Rocky, Rocky, thandmoj, Rocky kështë të dire. A thash, holy shit. Sig, shko mere një barel edhe bima, shko mere një barel edhe bima. A, ka, rrish, a? Për, bak, nuk i prekëm dhët. Nalca, atë që mrena. O, mrena. Kjo, komplet jo, të krat jo, qëta shkontroj jo. O, vesh atë një kanat, jem, bërë një kanat, bërë një kanat. O, s'kam dru, ka shkaj dhe support të s'kam dru, ka e uj. Sik, bima qatë barel? Toma, sun. Që pisho, pisho. O, djem, visha dhe një kanë. Majte monin. O, djem, visha dhe një kanë. Loj, kanë e, që lute, o zë, prej lagit. O, sik, sik, më shefe lutin. Bima qatë o, ama mu, shkom shefe lutin. Kejt lutin, shkom shefe dikun. Andret, përshka, në tjel, sire, sire, u bonja një, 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 Re, u bo një farë rejes në formën a njës. Po, që atë e në ta, galeonat, skeletat. O, ja ka njës mund zeki qes të e ndret. O, s'ko dërë, vish, shkom shefe, sa ma shpejt kejt lutit me mshirë. Salut, ti. Holy shit. Ajni ju drejt, që du me neve? Kara. Paka shumë. Okej, sa ka dalin i tu e co burën. Erdëm, që atë të jojnë, ata pisha kejt kamana djath. Ta të lojt pak. Sik, pëshefe kejt lutin dikun. Ku mi mshefe vla, majtë e sa gjathas. Ko dush, vesh pëshefe dikun mës... Unë e ku bjam fundos të mi. Jo ka vin edhe këta, pisho. O, blu, vala, kejt si kur ti në live stream o ka këten. Qose, që kjo mision, është i sukses shëm. O, jo ku janë, gani, në djallë. Gjuj. Ona rokën, Qam një bërë bërësës. O, vesh hajde një kana. Po ekstremin, qa të bërë. Vesh hajde një kana ju. Po janë të nga gjujtë më utat. O, s'ka dertë, vesh hajde një kana. O, ka nga gjujtë me ato me dy copa. Jem të ju pa, që shpa luftani. Qa janë të nga bërë. Jem të e prit me barellën e ndurë, me bombe. Ka me shku o grenjë të s'kajgja. Drejt, vish drejtet. O, jom ti. Ullin e spiranzë, ta ullin e spiranzë. O, ka gjyti është anije, zganit. Shko në tonën tjetër, këthej, kejt kona, kona gjatë, kona gjatë, këthej në onën gjatë. Më shef në onën që dojt. Më shef në onën që dojt. Këndyt qërë se nështë ta ka dona i kusha dhe vjen këto e. O, jo, më stanin. Nga gëtë e mjena ardoni me një mu, gjuni prej asaj bozo, që goja kula nalë tëpni. O, jo. Mirë, ganit, lëshu spirant, jo, ishme se të shua, leqa të janin. Ose lëshu. Lëshu. Jon ka mshefi, lëshu të janin. Uran alifat, qati, uran alifat. Gjuj pe i kullë, se vendret. O, jo, e kom bomben. Ma, rej. Nga të ma, vetë pa një. Ja, së mbo më menreq. Vetëm nalu që aty, nalu një që tu. S'po nalën. Qish bro prish? Që kjo anë? Direk. Granit, mos shkote ata. Këthe u nishull. Me po? Këthe, Alkins, këthe u nishull. Okej. Nga po me bombe ndu. Bo, më gjujt, më vrau, në poshtu i të më vrau. Qfar orë me bëbë pasta që shumë kaj po dhe mu? Ko snipe.
Ishola të prisha një atë sa të thejna shpejt. Ishola të fundosët edhe një 30 sekunda. Fundosa burë, na do t'thau burë. A kim shef ujn, ej! E disha që vinë, e disha që vinë katastrofë të shku. O, s'kini me morat lut kur, se për t'jau pim mamin. Kurris, sa t'jem dhe. Zor njani prej atë e, Endre. Ku ku sa lutin e pas ke lion t'i këtu. Endre që që posht, Endre. Më stanin, më stanin. Sko shit. Eroka, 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 eroka njerë. A, njerë. Emita, emita, emita njani. Bravo, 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 bravo. Traja o zullumin bro, a nga ka qit da njën e re, nga ka qit larg. Ja be shtëpa Livia bur. Hajë ti mysim, na do t'vishmi myt. Gjuj me kanon, a ki kanon që atër? S'kom, s'kom, s'kom kanon. Qa pesha, pesha atipin. Ko me shku mjau prisha njën. Ajo ja manije, s'po duke dha shre. Vulkania, pet. E, pejtë, sorry. Pete e këshyri hape. Pikan, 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 Endret. Aroka. Vish, vish, gjuju me ta, gjuju me ta, qashtu. Po du me shku mjau prisha njën. Ma, e keqa trukët me duhe. Qo, zot. Që drejtem që është anija, vesh pa. Sik, vesh lufto me ta, ona anija ko me shku me opri, sik. Oke, oke. Please, bro. Hajte pre. Qo, dhe muna me shku me opri sa anija. Ta na trukët sa në përpaj vijtë në tip. Lësera ka kanë kodër, ta në fakt vesh. Vlan, e ju gjithë 200 herë nuk i gjenë gjatë, ona gjithë 2 herë nevë desitere. Ta shë shëti që kom i gjithë, vish këshëre. Sik! Vesh rrej lufto që aty! Pa edhe në grem shpironë, në grem që. Oke, oke, që të jam, mama? Nisë një drejt neve, nisë një drejt neve! Pa jo, është era në të kondër të këna më vënu. Shko dhe, shko dhe, se tash... Shpari është era mirë dhe një orë vënu. Pa dhe... Jem të shku mja opri isha njen. Me shkaj për këqyri edhe njerë në harë. Jom ka isha heq. Vesh më stani që aty jo të të prit! Vesh më sliveti! Gjuj, gjuj ta dy vunga. Saluti. Hajde, Andret. Buongiorno. S'po ti jam una, ma mje për ina nije, s'pe rëzikon. Ja, jam doko që atja, ma nuk jam ka isho heq. Vesh vresh aty. Mos u qarë vrete, u qes. Jukumi ina nije, jukumi. A janë aty a? Po po, qëtu jenë, jenë të gjuj. Po po me! Shit, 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 shit. Qa kjo lag? Gjujti, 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 bu me prit e anija. Më stanin, më stanin. Marro të shimë, së të kam. Ja u këshur dhosa, ja u fundosa anijen. Bravo! Vec, vec. Ma, myti me shët gallë, ja u fundosa anijen, nishë më stjanin. Po po, tani, sa të vim, në të në gjem prap një të që të në bëjnë. Së këndosht me dirë. Sa në shpare ja u fundosët. Ja u fundosa anijen, shumë në ta për lesht. Po në shpare ikëm për lesh, pas anë ikëm edhe ne. O, ju tash nëjnë anë jatë ma për para aty ne, apë kuptan? Po e ndrit, me shpare ato për lesh rishin. Që që? Që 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 e ndrit, e ndrit, e ndrit në kart? O, smuj, smuj, vish mbjeto, vish mbjeto, se më ndek une. O, isha da i fundosat anë një. Ku shkoj mëre? O, vish mbjeto, sik! Nuk kërën si, vish mbjeto, bur. Vish mbjeto. Lukta! What? Shit, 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 shit! Don't die, bro! Më karok, më karok, më karok! Më zdek, më zdek, më zdek! O, ty veta! Holy shit! Ja, këm fundos anije, më badi ova e kanë. Vish të këqy i salja e gjena. Vish bjeta, sik! Please, bro! Please! Mira. I'm trying, bro! I'm fucking trying! Ty veta më kam pik! Anije, ja, këm fundos, kështu që... Nain, anija, marrë për para të në. Qa të shku bërë qka s'ka dole bre, pëse bre? Këm ka shos sen. Vesh e di se dy veta jon kam... Jo o, zot i pash. Me sen. Vesh mbjeta, vesh mbjeta. A, po ja i në mirë jo djem. E ndrit i rëthu. Në mirë jo. Vesh e... Tu jem se myti, amë ja ku... Jon kam lipin, amë së njëm... Kam gjen. Ush, këndër start. Ode? Ha? Pa ndrit qebre, pa ndrit qebre, pa ndrit qebre, pa ndrit qebre, pa ndrit qebre. Vë që pësame, vishë bje to, sik, të ordina. Tre dina të ordina. Drej dina, perfekt. Mësë janë drotri. Une jom ka shoni anije që të ndrit. Ua? A, së fundosa, mësë ma thuaj.
Andreta, pe dame. Ce, ca rog. Vishu je, bra. Kiko përlesh në ajtë, më e bote. Odosh me vjetu pak ma shumë. Ba di ova se na kena mi nje ko mur. Kur rat lus kan me na e mor, kur rish. Oh, shit. Më zdek, a deka? Të dek jam. Po, më zdek, bre. Pesho, oh, pesho ishë. Lut. Më zdis. Më zdis, prate të qungurës për në shkollë. Më ndo të më zvdes është të lutem. Jam, jam gati me dek, s'kom e qvi. Më kanë zonë keq. Shko lëp, nej ka, lëp që aty në barela. Kvita të... Vdi... E qysh, pështu unë o buë. Vdis, ty, o vdis. Vdis, o vdis. Ani, o dja, ma shpejt. Për gjithë ora, të në aki. Të ardhina, të ardhina, sik. Qa ofrejna, ofrejna. Para më në më nëtër krakeni, shtaj. O, në dhej, gjenë, shumë ndërë, në e ti. Kina me vot video me krakeni në kështë. Krakeni, në dhej, vish që se e marim që ta lutë e qesim në një. Salut, ti, salut, ti. A, burë që herë... O, myte, o, myte! Pesha një, pesha një. Okej, lutin ti e kim shef, a isha dhe se zhej, isha dhe se zhej. A kim shef lutin? A kim shef lutin? E kom shef që aty jam u shifët prej asaj, prej qesit rage që është. Nësa shifët. Ku a shifët, po edhe në që se qëtë flokaj. Sko dhe, se pja u shua një, ta shi... Po anë i djema, I tried. A sko dhe, sko dhe, bo... A e buëm gati, bur t'i sulmujmë, sa shplisht. Ja, o të zemrë, ja. Ti bile ke nejtë gjollë, bo, na e këna kënoshin në dhejnë më ti. A, bur, mos t'i shi dekë edhe ju dy që aty... Apo tu ta ishi nejtë, tu ta ishi. Bu ka fata fare nërë dhe jo pru në arnijen, kur qa me po... Andi, Andi, të naton 5 dolarë dhe thot, a mush me përmen emrin e shoku tim, emri ti është Ensari Miri. E përshëndesim Ensarin, edhe e përshëndesim Andin, fajnderit për donation, Andi, sun të... E, a njëme brafër, e, a në ma shpejt. Pesha një, pesha, pesha një. Oh, kena me një e kësë kena me lën mikë. R.I.P, R.I.P. E, Granit. A. A ke vore që e ndriti me sigur, gjitha i lut, dhe thonë 50.000, kushton vetëm një qest, kur shkojmë 5.000 bën gjithë qest. A që e shesa kone përstu? Dhe thonë ja, ja se ke qitë flamurin, ja në i këne. A më më në rosh për anijë, sa më e kish, ja, vish kur shumë më ka gjithë kur. Djem, ka me qesh sigur kur tha, në 25.000 bën këtë qest, vish kur në dhatë 200. Ja, të dhatë anë kam po. Ja, 200, ja. Vosh, e në kënë nuk ofera. Valdoj nuk ofer, se edhe këta i ka burë i spam bashkë që aty ofer një edhe burë. Jeta së të drejtë, e? Se di që shëra një janë nuk ju fundoj. Po dhe, ja ku më shpërthy ato, burë. O, inshallah dhe kanë marrë burë. Ajde, djemë 2000 lajka, djemë. Qof me këse, me Dilbia. Po që janë të me këmu atë kongën e kryshët, qok gëzel. Këse pak me ndjohë, tej. Këtë e më ndjo! Okej, okej, dok. Bo një gati, djem. Kalëzëjnë në kur me majë drejt. Majë drejt që tash, që tash drejt e monë, qështu e monë drejt. Tretë ka një kanon, granit, ti një kanon, unë një kanon, hajde. Stonë mi tjeste marone. Bo një, reloadi, vishë, kur të afruëm, mi bombardu. Hajde. Kisha falë që se... Asë një top, mësë ush një djem. Ej, mirëni kësene flaka, bomba, ej, mirëni bomba flaka. Bomba flaka. Po dhe? Bomba flak bomba, vla. Po po për një kolla një, mirë e kofi. Po një një që ka në to... U qa jo, që e, unisën. Unisën, a? Ajo, nisë. Ma vre, ma... Ka dojnë me ikë, e kanë marrë do lutë, se kanë marrë krejtë, ta kanë të që se kanë marrë krejtë. Amas, që atë s'kelli me marrë prej au... Aj, të djemë. Qashtu, vishtë. O, s'kam të opa, djemë. Velat. Dhe pak më ndjokë, të e më ndjokë, të e më ndjokë. Shola, ko qëtë. Mirë, qashtu. Po, tu e kanë marrë krejtë lutën, a? Se kanë marrë krejtë, jo. Se kanë marrë krejtë, jo. La ri da ri da ri da ri da. Qërsa ka dole e zburë. Qërsa ka dole e zburë. Edhe e të ka dole edhe krejt këshijat burë. Farfati. Këthe man mojt pak, man mojt. Pa për mërë krejt këndër të ka kam vella që këni bo. Katastrofë. Krejt këndër. Katastrofë burë, farfati.
A na morën loot tina? E kanë morë, se kanë morë krejt, bura, më e kanë morë shumicën. E ku bedin një? Se do e kam shef, kjo s'ka pas shans me morë shumicën. Kje, tani ka me na vrah, kena dyre ka një orë të arë. Shka nishu, futja nishu, dhe që, ajt e kanë morë, pak, s'ka dem. A më nashtë e kanë morë që të... Vesh mojë në kanë morë. A e të këshyri më burë, s'kem që bojnë. Ose, a të shkoj unë e nishtë të shë? S'munëm minë zonë, kur. Hajt, shkën, prit, hajtë gjujmë e kanonë. Hajtë, gjujmë, gjujmë. Kjo. Prit. Manat, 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 manat. Shko, ata në kalë zanë. Okej. Ne, që atë do në digim anije në ka qëpëm? Ska pashkaj edhe anë. Jo, jo, majt, majt, këthe unë majt, këthe unë majt, tërë! Shko një masatimve, jo. Majt! Jo, për s'kisha thonë, o s'mune minë zonë, kërë, burë! Jo, t'u s'ilën venë ato, Andri, qifa? Shkojnë, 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 shkojnë një masës... Ato dunë që ne t'ju shkojmë? Së është lutja? I prit, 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 ka dalë të asha se... Qif? Shënë t'u ikë dhe shpejt, janë t'u s'ilën venë, a? E lutin ko ka këtë... Pret? O, lutin kërësore kanë morë! Lutin kërësore kanë morë! A chase rage atë të sena! Shit, e kanë në mbile shto, ku i gjatën? Sa ka veni nati, a? Edhe skullet ko kanë 3 skullet atjerë të morë krej. Njaki! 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 Së këni ku me shrit ju! Ajë që e shumë. O për shka qenë! O për shka qenë në ka dojnë para sojnë, së mënu me orë. O të kish mjë dalë! Kish mjë dalë krakeni atyne! Aroka, aroka! Harë krakeni, ku je e kur në duesh? U dojnë brek për shka qeni. E mëtëm. Hajde një djemë, hajde një. Hajde. U, mënesh me amor nishin. Qa ashtu, vishë të mesu, drejt, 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 shko drejt qëtash. Së kanë ku me shrit. Vizë drejt, moje. S'kanë ku me shqit ata. Ka shkojnë ata dhe na? Qesin kryesore kishë marrë. O s'ka der, s'kanë me mujnë me shqit. S'kanë me mujnë me shqit, jes. A jeni afera? Jo da, që era në në kunder. Jo, dhe në rejsh pak, që pare ishte në në kunder. Dari, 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 dari. S'ka der. E qyshe kanë gjetër, qyshe kanë marë që kanë shpejt. Am kisht, ishë një apesa në qesë, fati, pata, më zotë, qfarë fati, burë. E kanë marë, lutin e kanë gjetë prej sekund, për 10 sekunda e kanë qitë në një, ju ka pështua një api për mbërdimeve. Ata të meshëm nuk e kanë marë, ata lutin shet me shit qaj e thene, e kanë marë veç atë kryesorën. S'kanë hëpë kohë, se kanë ditë së të këtajmina. Për që është nuk u fundasën o burë, bombe një ku shpërthuj për funi atje. Ska shansa me pështu. E, ve... Vejlat, ve... Ajo. Mirë, mirë. E mërë mirë vejlat ta? Po, po, mirë. Kjo... A da ta njëjtjen të jetë. Parë në mjë dalë ka keni në dyve, që të është dy parve. Qa asat mërejsh për ditë asat? E shumë na? Holy shit, këtë në altë të janë. Kur s'ke pas të? Moro zë outpost, mëse të shku drejt që të s'ko shansë. I për cilin, në ka të shkojnë ata dhe. A jetë i porne me? Po po që atë drejt i kena. Jo, Jon ka shkojnë në outpost. Po, në outpost. Ika outpost. Këte pak ma ndjallët, vish pak anijen ma ndjallët. Vish pak. Dhe se mërin një shiit, mo është e kota. Dhe pak ma ndjallët e kopera në është ta ma mim. Qa është? Gjeta të lukë të banë me... Shpo rrena nia, si të dëmë rrëtullua. Shka në deshi pak kamerën. Krena për pak, dhe shpo për marrë dishka. Okej. Vesh me hongre kamerën. Që është farë pati, bur, asë së të i sulmu, s'ke retoni, asë kur gjo. Te këshim pas në atë lutë, dhe tash... Tri për shka senë në këshim dalë. Tanët në këshim dalë, krej. Në është ta që kam vetëm 2 qesta në sotu i dojë.
Ce om mi-a larga. Din atu ju a plus, ta shkoqa shumë. Po vejlat Mirjan, djathës. Mirjan. Super, super, super. Sini të pa një atë qështë. Vishin atu ju a flu. Ushtë laku e. Qa ashtu? Gjuje me sniper. Me sniper mi gjujt. Ne ta provoj me sniper. Gjuje me sniper. Ku do me gjujt pisi tu me sniper. Ake gore një të bo diamant. Me zbo një gore, t'lutëm, i lutëm. Aspekta një lip, kushtet tutëm. Që ta 1.000.000% një shullën ka dojnë me shku. A? Jën ka silën dhe ti shullën. Shua krejnë djatë, këthejnë, bjodën djatë. Ose jo, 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 mirë, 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 mo e që drejtim, mo e që drejtim. Se a fuj, se a fuj, shkojnë anena, po, ta shua farë. Jën ka silën dhe ti shullën. Po, po, në outpost, që tu jën ka nalën. A, që kjo është outpostet. Nëse e shesën. Po valla unalen outpost. Po valla unalen. Ej, fuqa këthejnë djath, këthejnë djath, këthejnë djath. Këthejnë djath, shpejt. Okej. Krash o nishull, shpejt, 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 qashtu. Qashtu, hajde. Sig. Stop, e kredet, mësa në këtë. Hajde me gjut me kanon, sig. Sig. Qa? Qa? Ku je, vun. Qa ku jam? Vun, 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 hajde gjut nishull. Ajde, dima, ajde aksion, dima. I shala se shesin o burë. Me gjujt, atë gjujom me mixena. Shua shka qashtu, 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 këthej pa man majt. Gjujom, gjujom. O s'ka nevoj, hajde ti gjujme kanon, hajde ti gjujme kanon. Këthej djot, këthej djot, këthej djot. Daj pari. Këthej djot. Qashtu me kanon. Po, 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 gjuje, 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 gjuje. Prit. Së mërë shu su burin mod, qfar po, ti po kanon. Jo ma apër, jo ma apër, jo ma apër të këto. Gjuhë Spironcën, gjuhë Spironcën. Spironcën, djema. E ka shi t'lutin, burë. A më pa i mysë të kem lonë, parë më hokën me ndjenë. Jo marën parë, i vërrajnë e jo marën parët kesh. O, qëraj, snipe atje. O, po, qëraj. Pa, roka. Bravo, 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 bravo. E myta, e myta, e myta dhe njonin. Bravo, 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 bravo. Kan luta, alos, kan luta me shumë. Vesh pak ma ndjota, mu në shëllicen. Vesh pak ma ndjota. Që burta, e që burta. Gjumu me shto, gjumu me shto. O mytan. Që shmyti me një plom? O shonca, burr. Doko te kan shit lootin kërës o dhe shëta. Sulmani, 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 Sulmani. Se kanë shejt djo për s'ka shonza me si që ka shejt. O, kanë gjyët fix mute ne. Ato kanë pozicion shumë mirë, ne e na pozicion mirë. O, burë, kjo loj! Na mam një shkanë! Qysh është e mundë, qysh të burë? Qy, në kapën, kret, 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 në kapën, kret. Qysh është e mundë, na mam e një plume dhe pëtë në një! S'ka shonza për shfarë. How much, did you sell? Ja, hiko për lesha një. Thank you, guys. We appreciate that. Shëshë, anë gjovë, cëtë parë. You're gonna die, you fucking bitch. You're gonna die. Shash, yes, shkruj, yes, yes, come on, baby. Oh. A për punë nga përpaj që këta. Qaj që e ka këto? Hajde! I myt atyt, i myt atyt, i myt atyt! Dard jam. O, oh, zot. Me qaj me të ju full, ja? I myt atret! Tret i myt, hajde! Me aum. O, iku anja përlesh, u funo. A që funo se në dhe aty nësa jo në iku përlesh. Funo se në atyve një se jo në iku përlesh. Tëra vita prej aty me jo në dekti. Ajde, në në nje, ajde në nje. Ajde, pash mirë, kërë në shokin. Qysh me akala burës. O, e drejta, jo thash mirë. Vesh pak anje se jëmë të luft. Po le të zotë që në të marrë. Ordë, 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 bësh pak. Jon, jon, karin gjallën e. E myta, e myta, e myta, e myta, e myta. Vikan, vikan, vikan tjertë e. Ndre të vinë qashe atë veta. Po hajtë një më mjë o burra. Që se jam të ju shkallë. Pa, pa, vonë, myta, shë të ju metën. O, zotë, ku kam dalë, anë. Këtë i që tjetër, GG. Ja, GG. Da, ju ka vu flakën a njës poshtë.
Kania e un fata Vorn Ata isha nga kan leon. Alo, sa tje është ta dhe supë bur, po nuk di shka banë e bur ka shku. Po do t'një orë me shku me morë. E gjujta 3 herë me kanon e roka. Shku me ananije i myta 3 veta. Ju ku jeni bur? Ku jeni ju? Dek. Une e i dek. Shumë interesant. Ta aja anija jam une. Aja e pan t'orë. Katastrofë vëlla bur. Katastrofë. Tuaj, ka dhe ma keqë, ka dhe ma keqë. O, za gjatët. Shumë ka veni në ojtë. Tonat luqa e ka me vidu. Si tonat u shpërthime, buz. Farfati patën. Qush po më habit e ndriti kur më nërëve zëtë për loj. O, për këtë loj e ndriti, sa seriosisht e ka morë. Shumë i nadë, shumë seriosisht e ka më shkët loj. Hajde po një rishpon tani, a shkojmë me ka pjatër. A morëm që ta luqa, që të tani. Po jo vesh ka këtë nga njës diqa vjo tjerë rëm një fundit kërë nga marrë. Nisë të qa ishull, shkojmë të marrëm që ata lutë bërëm. Pre të kërënit. Qa po ka vaj mërë. Për të qa, për të një i të mena ka qënë e di, unë e di qënë ka dhe qo, qo si. Ajtë. Qështë të është? Nine ashtë du nine. El tarë vish drejtë, du të me ishë drejtëm. Kja ishull jashtë që të pushë. Që të dikom, për pre qa vë, të veç qa që shkja që të është. O, vëtë pëse e, du. O, që është arga? Aj, që tri herin atë i rohën e sëllë njështë e rrugë. Jo, mërzita, kush do më ardhë me i dhanë? A, se e të japë kërtë. Se e, si kuptoj ato të autobuzit, si nuk mërzita të bëgjët më njëtë rrugë. A, knoqëm, bëllë lakmi gjithë, jo marë shofer ato autobuzit, o Gjermani, knoqëm. Se një për të gjëjë sa ndeshë dhe s'ma kish një për botë të ndjeqë. As ka keni, as a një as i sërmoj e mërën lutin. Që të shna, ku të shkoj me marë që ta lutë që nga ka me? Mos në dojnë ka keni, që ka të dush lepi, ha? Mark my words, që të tojnë në ngjesht. Që veç atin e? A vë të me shku të e x-freshin, gatë e kena te. Ma fër kena. Kan? Dhe shtashtë të më ngatë. Të kush me shku? Të x-fes, që janë të shive qatin. O, shkojmë nga të X5-shi sa dush, për ndalë ka keni të X5-shi, që ka dush ju api? Ha, në thoni ka me shku. Anena është, medalja është mabit, s'ka kur zjo anena, o djemë. Ja u them unë. Hajde, shko të X5-shi, burë, futja. Hajde, t'ja u bëjmë qëti. East, northeast, northeast. Për ka ditë një djemë, me në fundosa një. Të X-Pass që të shkojmë. O, chat, okej, thamë. Vejlo du të një ndrejsh. Ndrejshin be? A, qa ka me një nati për që ta lutë, burë. A mos kisha i ndrejsh? Kur gjo nuk shkës i pas planit, kur gjo? Kajt dishysh, ndër neve dojë. Bëm muzik pak të pikë për kanet, bëm muzik për. Ja, në ma dhem shme burë, s'po du me kësy. Qa qka? Me. Ja, ja, edhe qka, në ma dhem. Jo, jo, qka po, dhem shme, vish një e mirë. Jo, e... Andrit, andrit, ti. Shun, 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 qëta është kom në dojnë një e pivë, qëme? Unë, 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 të rakëtar. Kjo me të alejk, adale. Andrit. Ha? Ti se ke pa, hidhu, merë mush të kovën me ujë edhe hajtë të dohon. Opa, ka dole vispa.
se kompi shumë, po të kalzaj drejt. Po kam si dhe tani, ja. Mos bëni gjë, mos bëni gjë. Upa, upa. Moja ka vëmë ujë. Qa, hajde, s'ka. Gjuja majmunit. O pse moro? O që granit, shkjo puto. Pret. O fuck you granit. Na, pret. Dhe ishte në gjumë, ha. Gjuj me ujë, ha. Pret. Mos e pret granit. Ku është? Tu, shi. O, o granit o mut, ha, le. Gjuj. U që ubi gjum. Me ma shtë. Majmunit. A, ma shtë majmunit. Që ka e na të shku. Mirë, që atë X5, a ku pa tjena. Vish këthej pak në gjatë moje isë. E shkab që zhurëm. U po kush nga bet. Djeti kush. Që e zone pa njohën në gjithka. Djeti kush. Edhe muzikë i ndrysh, e? Sa që para o djeli, këtë ratë o djeli. What the fuck, bro? What the fuck? Hey! What the fuck? What the fuck, bro? Dhe më të një përinë e. Uji, pas ka një poshtë. E, uje, o është ka pishtë tania e. Andret, Andret, se, apo këto e nështë a fundi mopit, a zonë nërdekjes nërë. Po da? E, gjem, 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 u pishtë tania e. Andret, nësa krejtë ze uji, së shrakur që dje që ka pishtë tania e. Dema, dema, ma shpejt, e, anije. Krejtë zi është. Uji, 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 ka një shumë e. O është kishtë aji gjithë, të pa u pishtë të janë nëve. O, jo, jo, i desë, i desë, ma mirë. Po siguri. As mare atë zo. O ka in ujë, hekle, hekle ujë, hekle ujë! Nuk o ka keni, o djem. O, hekle ujë! O, ne, kja zonë që prishme djetë. Ja, ja. Po, ju thashën e jashtë mopit o kjo, po s'pa një gani, s'ka ka kem këtu. A mu pëse qa ishë, u t'ati për bollë, pur. Kja... Kja zonë a e vikë. Hekle ujë, hekle ujë, hekle ujë! Hekle, hej, nisu... Po, hej, kja mu ma. Nisu west, nisu west! West, o mrapa, krejt. O mrapa dhe me dojnë për të zhënë, e? O të njërë më këtë. Fred, ku pi bjenë, ku pi bjenë. Bo, west, west, nisu west. Hini ujë. O, hini ujë! Hekni, hekni, vë shakeni, vë shakeni. Pa, pa, të e jeki, e? A taj, se e jeki, me jeki. Vë që rëstashtë të krejt ujë. Krejt pira është e ekstrem. O, skoder, skoder, vë shake, vë shake. Ja, që, u... Vë shake, sa. Hajde! Holy shit, bro! What the fuck? Apokalipsi! Hekini, hekini tret! What is great? Punoni, të dhja ma shpesh. Oh, hekini! Hajde, se nash të popstojmë, diqysh! Po shifën e një X5, ma e kënë tru prap X5 që anë të përë të talë. Po po të X5, bëjnë X5 qëna! O, u loda me... West, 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 moje, vish west! Ta uj është ka e ka. Granita e tu e kuj! Ta për moj. Ajde burra! Edhe pak, vish edhe pak! Vish edhe pak! O, më... O, hek në ujnë! Shumë, e, shumë. Më da nga ka... Aaaaaa! Aaaaaa! Ani tjetë e shumë në lajtë temë, në ma vokët dhejtë. Qajna të e, ke. Ajde, ali së dhe fakt. Shkum, shkum. Së mune me i dhonë, ma. A së të e, ta? Pa, ja, shkason, shkason. O, le, vre burse tje zona me dik, për le, dhe dhe. Kret, shko X5, nuk je X5. O, në X5 që i nga mos në lozën të rukot. Na mlej, na mlej. Dhe shkeni punu për palivje. E nga lo për palivje. Qa X5 atje, ma u knasht? Qfar zhume, ej. Spo shqip. Shkoj ania jo në bukur. Kyshme, Andret. Pasi që në këtë tonë, bro. Spo di o da granit s'po ngujnë, mor. As që s'ce një t'ungu, as t'ak njena nuk di e mëron halë. E mëron halë. Ku është mërmejt, jo vla? Nuz nga dhe t'ka keni stash, se e nga pa anije. Qa fore? La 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 la. Ja, s'del. As mërmejt, jo vla. Qa, dojt, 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 dojt,
O, jam, nuk mune me net në altujt. Ai, nuk. Kur ka panikë. Pret. Nuk di që. Offer, offer, offer. O, zot, ajdo dhe tru. Qaj që e ka punu ujnë që t'loja krep një medolje. 5 herë ke thonë. A, një dëmë për që ta bësh. Dishka që javlin me potencu dhe potencu i 5 herë. E potencu. Andrit, kjo ma shumë zot you're alive. A, thumë me nalë, se javlin ma. Ola, pashku me ma që ata lutë me shit se kom në meni. Alo, me të lutë. 4 orë në lutin nishu. Kështë që mundu me shku, alo. A jini për me shku me marë lutin djem? Jo. Qka thtu, ne pas shku ata me marë lutin. Sje, këtë ratë kemi dhën ti. Ani, e s'kemi qënë ti kapitini, ta kam falë të rëllë. Okej. Let's go. Ka bo me s'ka i papira. Nuk t'i shqit. Për e nëndjohat krejt vejlat. Edo qa do t'forë. Qashtë. E më drejt ka me shkue. North, west... Vish, mirë, mirë, vish east. East, moje, drejt. Okej. East, drejt. Drejt east e moje. Offer jena, offer, si jena lërgë. Po shkojnë pëshesim të rritë për... Offer, një orë. Pësh një orë kina rrugë. Po shkojnë pëshesim s'ta lukë të shpejt. Like o djema, like më rap jodhimet, like i papat pare, mërë t'i shkon me pare, atu që a këshit bo, a këshit pagu. Qa pore me bo YouTube aksionin për një kjoj kanalat, me bo përsham 1 euro minimum me pagu. Për me mëjt me këshir vetja. Po da? Kur t'kishin këshir vetja ka 3-4 sen. Sot dhe ka pos donacione, po qa... Për gja shumë, panim djetë krejt donatuzve. Jeni të nalëvon inspirim, mos më nalë hish. Granit. Një arsye pëse kena më nalë, Andre. Se i fundit të live me këtë leja, tham. Po. Ashtë e vetë. E do dhe majmoni nga një, pa dashke. Aje, përshme. Aje, bëjë muzikë që t'jem. Ljada një përshme. Aje, ku pasar të ti, vë. Për t'i palësh, kur t'po dha, pik. Kur është vetë? A të bënim një muzikë, o Gjema! Gjema, hajde bëna. Gjema! O, ti... Ti të dokumentë të anë në stash, dhe të shumë të inshullë. O, një në majtë. Por, zote. O, jam ti pa vejla, to bota. A, si s'ko dërë. A, mësë janë vejla inshullë, për më samëllë. Një një tje ka 5 minutë, që veqë që është katë. O, burë, si jëmë që pëjgjë, me drejt në live. Jeni të kalu ka kjo zona jashtë mapit, ha? E, shtash kra kjeni shumë mundësi me dojë, se jena lartë gjithë shkopit, seriosisht. Pa e go, bre. Pse atje nuk ishim, atje ku ishim në X5? Atje ishë zonë tjetër, atje të detikojsh, atje është delin. O, së është ka i cania heqa. Tu jeni të U6-i. Po thojnë pëse? Live i fundit që kë kanet. Vrej që bëba e të jam. Po, këthe east, o! Po east është, do e ndre. South east. South east, pe. Oke. South east, apet në X5 e një të nangull. Kur të bëtë deti kush apet. Qa, qa, vishka njës bubo. A përre? Qo, shke buzik. Bubo është deti. Pa, thash... Qëta shko me dolaje? Mojen men, qëta shko krakeni me del për nëna 30 sekunda? Mojen men? Jo, mojen men vetë. Mojen men që për 30 sekunda ko me dolaj krakeni? Mojen men? Zbesaj. Mojen men? Nuk besaj. Mojen men? Nuk besaj! Nuk besaj! Kuleshen atë shkua, bezina i taj e zona? Qaj, ani që apet më pysh ani, a... Qa po dolë, qa për i men apërën me djetë të zona? Jo, jo, mirë që dëllëm, gati jena me dalë. A, shpet në gjithë për zonës! Mi, që dëllëm, nuk këm lëmë e neqë, është ka shumë presion. Dëllëm. Dëllëm. Sure. Pa panik!
Pa break. Pa panic, amur! Ai faci și dai? Po bă ce au dat. Uite, băi, mi-e pa mai fata, pa mai nisat, băi, meca Kenin. Mama. Pa mai nisat. Nea. Southeast, apo, Andret. Po, southeast, chuni. Southeast, chuni. Ok, mă stig, ați vedea unde e? Ce că ton? Cum e prepies? Sunt bun. Bun, mă bun. A? Ai găcit? Po. Bă, ne-am fânt drejt ce-a vedea. Dar șo ișul-i drejt ce-a tie. Mă s-ma thua ce-a stig. Andret. Andret. Halo, cu gana ta tu! Eu te vin la lutin tjetër. Cum? Andret. Oh, fucking shit, ha? Bă, ne-a rejt fund de șaia vedea, că a fost tu Sigo vedea. Ok. Sigit du t'mi abo rejt në fund. I nëj më datër të qaneli Sigit, ava qanelikun, në qatë, sa ma shpejt. A me jo shtar, fund? E di, a mo shtash li t'buat gati. A jeni, a jeni t'i fata? Gjem, qërë burë, që se o fundosi manijin që tash, ku gjo s'kem bo me atë. Mos nabuj pirata e që. Sonte do t'kthemi në shtëpisi humpsa, nëse nuk jo fundosi manijin s'tash. Po humpsa t'i kena më këthive sigur, së është nevoj. Po pëse rë qumë, po pëse rë qumë. Pa nëse hiq, e ti kërë e t'ishtë pesimistë, në agre? A që, kërë kërë pesimistë. Pa. E, DJ. Muzika ma fej. E, bani mërë nëjë muzikë, e, bani nëjë muzikë. Hajde, unë jam i gajtë. Qa sa mërzit që më menit aty? Vjem, hajde për shtash që tu. Aty rrish gjithë ditën, e në fund gjithë më më bëshmë shtash. Hashtag forsa, në qat. Këte pak më ndjata një, ne? Më ndjata, oke. Vesh t'japin urdra, rrime një vend, e mërzit që më maksimum, e në fund qajnë. Edhe te, qysh jetë të najpë, dhe që për nga rogë, diko një ishull, fart, që me bo diqka aksion e... Jo, po nga ima e, se bënda. Majt, pak ma majt. Nga ngull, leqa ka, nga ka marrë të starin, dy herë. Njo një thot të North Star, o të post, blejet një instrument... Qërë, vish mi fundos, njërë, une... Anjo, nuk ashtë ashtë. Lat luti, vish mi fundos një. Sa kam mëjnë, ja. Qëra një jëmë përbalë. Inshallah s'na shojnë, inshallah nuk na shojnë. O, e cpak ma shpejt, bre, në në në. Da që nivellat jem? A janë mirë. Po, mirë nivellat. A i kështë në gjithë këtë lutin, ose? S'na shu ka i cma shpejt anë, ja. Po, valoj. Hajde. Mushin një kanonat, jem? Forza. Dun, forza. S'kon kanonat, kështë pak. Mushin një kanonat, atë jem? Se shumë ofër jena. Mirë, që drejtim moja, ej! Që drejtim me anje? Oke. O ka nisen, kana, këthen gjatë anjen. E, jo nisë, këthen gjatë. Gjatës për shkoj. Qashtu, boni goti. Hajde, djema. Mushin i topat. O, këthen gjatë anjen. Gjatës e kom full. Hajde, bre, këtheu, o, anjen, leshit, këtheu. No, rakesh, ka rakesh. Hadi, e këthejnë anaj mje. O, na bombardun, po shkaj bjam shëli vira, se si... Par foti, kan këta njës, shu anjës, këtheje të burë. O, zari. Qashtu. Alo, s'na kam bo vira, mira. Gjuni. Rocky, kom rogë. Asi bume. O, ka asi. Majtas mërë këtheu, majtas. Qashtu, gjuje! Pështëm se pëkamit, Erda. Qfar fati më burt për kanë këta njerëz o burt, shkëthet anija, vla! Qështë i kena velat katastrof, bëni velat min. Qështë a shpejt pjec? Po këta një velat morë, o djema. Këtë në kondër t'i kena velat.
Mirë, mirë janë vela, s'kanë që shumë këthy ma mirë. Po, po, gabe mirë, për shfar mire. Kushe gjujt, kushe qit inspirancën? E, shko bomare, kushe lqoj? Kushe knoqe? Kushe knoqe? What the fuck? Fuck, kushe qoj mërë... Pas nisë ulli. Kër kush t'pjate inspiranca? Shko bomare! Po, ja ku këndështari! Në pahina ka shu inspirancën këndështari, bravo. Bravo, zvala, bravo. Pështamni më në mu? Gjithë që ka bua. Po, pështam se dhe ka mund më në zi. Se jam ka pështam. Ja, GG, e. Ja, GG, në han. Përbëqo. Ndre, që, a di që da ma erët këna me shku si hëndës? U zyrtarizua, e bu. Bravo, qof, lutu me strategjie me krejta, si qa me jo tha. Po, jo, si shba qof, po, na kem lujt si zdibur. Unë e këm lujt, në fakt. Qësa nga diskriminon? Unë e këm lujt, qa shosht pranova s'kut. Jo, unë kam lujt si pro. Qa shpo? Ti ki lujt si pro, e unë këm lujt kesh. Që vulkani, Andre, që përmet vulkani, u gushar. Dhe ne dhe vulkani në udesh, në gjithë keqe, kishë dhe... O, vrej shet, a ka qënë ka të... Po nërmal, se atyne nuk ju bjen vulkani njeve po, ata i kanë lutin nuk ju delë që të përshkashani, njeve nga delë. A, da edhe një përfundim fantazita ka po vulkani, të në shumë. Ku, ku, që, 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 sa farë? O, ku, ku, në... A, i, këndina shumë hëmë, s'pëm vjen me shku me flejta vetë. Me të në që... U bjas pjesë e fitores, djemë. Bëni gaja të sopër, s'kep që abojmë. Si përfundim, muni me shiu këtë vulkan që është për shpërtenë. Po ashtë të mëni me shiu majmunin temë, që e rikmin. Në dalë Kingzin du të me qitë i punë nëse katastrofë, katastrofë. Se? Se shumë, shumë... Shumë bullet. Gjina, vla. O, ku guna. Kam rock tjetë, veç këtë rock kam. O, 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 kolla ka bumare, ku shumë kolli. Si, kru. Si ku thëmë, të i përlesh për vetë, të të mërë dhe granitin. Qashtu të tasi, e kom një me vesh të një. O ka qënë 3.000 linkën në chat në YouTube-em. Hajde, për hajde. Ka zë si kësha është ajo video, prezento pak. Hajde, sik, prezento vetën, sik, sik, lutëm, një lutëm, një lutëm. O, sik, të në të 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 Ashtu është përndar një video i jotja në qatë, ka vëjë është qashë, për e thotë të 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 të. Qatë që të që trimi është video e sigit me neve dhe granitin, me që të lojë kështu që ju kështu gjëru me shku me qyru shumë fani. Edhe... Sa, sa, vëdu me cikë diqka, sotë. O granit, o lëkum. Kjoj livestream. O shku për... Për tëm. Për tëm, tëm. Për tëm, edhe në tëm gjatë rëmë në që të duhet. Për tëm, për tëm, tëm më kohë, vëlla. Iko, da një jam me gjithë live streamin. Qërë, qërë, besh pak, ojën drejt, ollo, kom, këtë live stream u shku për tëm. Ishte knaci, këtë live stream e dhi. Shihemi në tjetërim, në Gjermani. I myta dyrë. Kale anien, kale. Kale zamër sot e mës të anien, për kërkon. Andrej, që në ikon të tonën për fund? Vja, ja, smëj, smëj, ja. Êshtë everything is top secret. I vjedhin tekset, o, mi kanë vjedhë edhe ato një këngëtar shumë i famshë, ma ka vjedhë një vime dhe dikit kanit. Kalëzoj ma si të këpilojvin. Ajde. Kështu që atë jenë, shumë shpejt për kanë i kajnë një kongë, fërë dhe shqit. Po të lisa një burë këtë një anit. Fale mi dhe tonëve që ka të sonë të këtu me neve. Shkoni të si, i kështu janë një videon. Bëni një like që të video, që të live stream. Bëmani subscribe. Bëna një follow në Instagram edhe mu dhe granitit edhe këtë në djemve t'je krejt burra kohni qka ena. Falim i djejt tomve kush do që ka donatu. Falim djejt që përna këshëni. Vesh vazhdani me nga përkohë që shtu edhe shimi me një lujt tre tarshme. Si test është për youtuber atjerë, test është, se përna testoj në granit. A kena fa jo burna, a kena. Se u është një mund zej. Shimi lojnë arshëm. Youtube apavun djema. Tung tung.